mbetur në rrugë? Mos u streso. Autobartje Xoni, zgjidhja jote e shpejtë dhe e sigurt. Me bazë në Suharek, vim tek ju kudo që jeni, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni dhe Mal të Zi. Shërbimet tona, bartje automjetesh 24/7, asistencë rrugore në çdo moment, transport i sigurt dhe i shpejtë. Reagim i menjëhershëm, nuk të lëm në rrugë. Kontakto tani në Viber dhe WhatsApp në 044 52 1093 si dhe IPKO 049 52 1093 në dispozicion 24/7. Një telefonat dhe jemi tek ju. A punohet mëre sot, mëre, a punohet mëre. Me morë pushim kishe jam smut, si jam smut. Me bo kishe po m'bjen të fikt, s'o kam vjen. Po ishalla është Gafuri, bile hupi koq aty me ta. Shkun 2 muj si 2 minuta pushim. Shkojnë gjithë mu knaq, me pushu. Shë që më duket s'ka ka ky muti sot. Të zak muti, opa. None, a mujte? Qa jetë të lyp aty atë zak? Që të fletore lepsha. Aha. Cili mut tha ishalla nuk ka këtë? O, aj, kë... A din bre, aj që është që po punon me Gafurin, a din bashkë që janë, për që ato e po ta E fjale. qa po të pengon ty aj? Po dyqysh s'di, po më pengon, s'di pse e keni morë. None, A, zgjidhi fjallë qa po flet. Ball ke po shu 2 muj det. Jo ardh, nisja pune se llu këtu ka bo në kompjuter, ti e di që unë s'marr vesh në ta. I kry për përgjithsore në këto i kry. Po i ki këtë shkru në këto, unë i kum shkru këto sa atje s'di mi shkru. O kry. Këtë mi merr me qatë aty në A ka përfundim. mërë malli ty për mu? A? A ka mërë malli për mu? Nuk ka marrë molli, po ty s'pas ka marrë heq, Ja, se si erdhe. Ma më falë, a ti më të të përqaf tash? Normal. Të za. Mm. Për du, valla. Dy vesh, tu pas kanë Edhe mu. qarru me të pa. Edhe mu. Qysh kalove, qysh e nona? Mirë. Bineshta e në rrit heq. Po jenë rrit, jenë rrit. I kena bo si net. Po bash do me të veta, i keni bo si net? Po, tash është edhe pejt kam et mja hek. Që që? Po. Me ta pa ardhë mi po unë e thësha. Po hajde ti të hajde zak, sot, ti hajde. mi shpis tu një, mi të pa ardhë Vjetë që. do të me dolë, valla, një natë pepina i qaje mi po. ta Hajde, valla, kur dush. Bile merë Ja edhe me, s'po di Gafurin. me prit ditë javë hjekum pejt ma mirë. Edhe nja dy ditë ndoke që është A, shnoshën ma ja një heke. mesazh kur t'ja hikën ta vi. U kry, ish nër 100 mos hajde. 100 ati, 100 Në ati. qa 100, qa 100 ju e keni sa kokën 50 dora, më mëron radara që? O jo ata, të zak, pore, pore. Aha, dy dhe ka 50. Po, kanë, jo kanë 100, 100 ati, 100 ati. Edhe mu si të zakë kështu që më ki, edhe mu ama që aty rrugën. Më ta qitë një rrugë të që 2 muj që kom punë. Të zak, jëm konë smut. Më konë ti mu, se smut jëm konë. Ti pi kur ke linë smutje, kom shumë e smutje. U jam unë e kështu jam, me di që jam e Ka smut. zja gome, hajtë se kur të vi atje merën vesh dyqysh. Kejt i pas një të bloku, qa keni bo kështu, po po jo pa mu s'ban, e qëre, krejt ma keni bloku. Po unë qa po të thamë, më në sens, kena qitë aty ke kapaciti. O, Qyri që janë të bo që ata dy budoll. Se më hangrën për shkreti. hajt. Pas na kanë janis. Ku janë ata dy mutat më resen të boha? O, O, Gafur, të o, zagona Gafur. e ardhë, a je mirë, që si je? Mirë, që ti, a i mirë. Kjo dëshprimi punëtori jem. Mirë, te. Kjo është tezja shefit, me shefin i kanë nonat motra, vllaz motra. Nonat muhet e kanë me sefën, no? Po, Tani, a e mirë? Mirë, që pas atë be? a je mirë po thot. Mirë ti, Mirë, mirë, pse? qysh po kalon? Mirë, që me Gafurin të punu, që të gjithë ditën e po. Po thot, po nej me Gafurën këto gjithë ditën. A, i kajt këti? Po një mirë e letice. I leleti që e këmorën në punë të nipat e me e ka shpinë. A ne a je adaptu këtu, apo ta dën? Mirë, dhe që në sefe kam Gafurin, Gafuri kam mësu mu me punu gjithë ditën, që të? Dëshprim, kjo është gruja jem, kjo ka me citë qaj ti. Të, o, nusja jo ta. Po. E mua kam mundësi. Hala, krejt ashtu, amo... Gati, qasaj udhe Qasaj jena, udhe proces jena. e sipër. A, në, në, po, hajde. A unë kom me knu? Për hajrë gonë edhe ty. Hajr pash edhe ty. Për hajr pash. Hajr pash, faleminderit. Qaj se di, në më qitë mu, bolle ka e ty se di atë vjen reni. Ti çaj mu. Qa tha? A ki më më qitë qaj mu? Po, E kikirika. po. A, pa kikirika. Po, kikirika. Po, edhe kikirika. Unë ka u qef me skoplu kikirikat. Hera nina e kina Po, po, kejtë edhe kena me t'i gjiru edhe në goj kena me t'i shti. Ja, e me E zoja është gonë një shumë qysh, a u kthejeve gona? Po, valla. Ata bines, ta u rritën që soj e shku në pa më pushim. Jëm bo synet. Kur bërë o bënë na e? Ta zhvish pejt, ka met një hek. Po, ani për hajrë koft. Jo, do të më ardhë aty me bo për hajr. Ani se vi me shefin e mos teqet, ajo ka ndalë hala. Ja, hala, ato është njerë. Qysh janë, ama? Ajo nona është mirë, Mirë, nana. gjyshja jem, pi bjen më kona, ja. Qysh më gjyshja, Allahu i të vraft. Po qysh i thëni Ajo i bjen nonës me grus? kon Vjera ju. Vjera, po. Vjera jo të ta Që rrin vjerë, qëto Po. i thojnë vjera. Po, Me qashtë. vjerë tel da fort, me qitë tel. E ti a e kina i kënë? Unë e kam një famën që gjas muja moja se det se kam. Kë ka një Ja. femën që gjashtë mu, po ajo hala se din. A, një, Po do një bo befasi. Në ka bo befasi me dafuri, ka kallzu dafuri mu këtë sa me thonë mu se s'ta ma. Po unë e kom mësu. Qa po thot bre? Po thot Gafuri, unë kam mësu çka mi thonë. A, po, se ky din fort, valla. Sa ku kështë rrit gone për dy muaj dit. Po, jem rrit, jem babur. E gone, e bicikla ju keni blej atën me fmive. Tash sa të shnoshen, o gafor, se njerë janë me pej. Po, ani sa ajo është e lehtë, e farë pune. Shumë, a? Unë dy, tri herë jem bo, se së një nëzishin do fmit kojshive, më kanë bo munve në tënve. Po mirë ta kam bo Po, pos. s'ka problem vesh me kry punë E ti? e gone. Ca, Sen. qysa. Jo, sen. Kjo dëshprimi. Unë jam dëshpërimi. O, sa a na knoni kongë dëshprim për mua të zëngonës që na Hajde. bashku. Ne plona në kongë, po du me vetë të zëngonë, bësa, a ko në mu të dafur kja po mu? Jo, Na a vesh qik vllazën mirë, e kam. na, po, Vllazën, apo Vllazën kam, ka kam- vllazni kallabulak. lehti Ja, ka. vllazën e kam unë dështimin, ne kam vllau dështimin. Po, dështimin e ka Ja, vlla la, kjo. s'ka mu të rëne. A ma kënë një kongë? A din O, a din nej kongë që janë bashku në naj një, a ka? balad, diçka naj. Jo, ne po ndohemi ata, po në një që bashku, na ka nej kongë. Do thot mos e ka o gona. Po? Edhe pamveja ka nis me dal, me knu kongën tash ka nis me dal pamveja. Ha. Ani këne, o, që sa mirë këna ngone A kë. e niti mu të knu në atë zakone? Jo, hera por që po të shoh. A me knu ta po a me Nisja, nisja. Hajde. Tash ka nis me dal pranë vera Lulet bukra po i vjen era Fusha e male plot gjelbrim Zemër e kam një kujtim O, kuku të zoki. Qajni të bosë? Shef, a je Të mirë? zak që kjo pse? Ja bënëm për herë që këti të zjagone. Qysh ja bot për hajr? Qështu për herë që je këthy mas pushimit. I këshin bo, shef i këshin bo ata fëmijën së net bënja për herë. Ata të vogël. Ja kum bone, unë po me të zëngone koror, në fillim. A Ta mos shumë te, vetë vish ata mi po. mos te që së këshin dalë hala, shef. Që mos u mënoni me ma hup ma betën në që një orë të lyp në për objekt juve ju këtë. Ka hiti shtë. Për dera, më shef. Qëllës derë. Qëra aty, dy dyri ka kjo, asi O ke të po. zak më ka knu. Kush ka knu? A ka knu në dështimin, Ja ka ka knu me knu të se. zëngone? Jo, ka për me knu, po knaj. Knajt, ja. Ja, me knu po. E me këcy? Ma me qy këce ka pak, a më, më ta knu në kongë dhe ti ma vojna. Kujna e këqeti, që e të thonë? Po jo me qy edhe Po do me neve qy kështu edhe me qy. Me vallëzu, po thot shef. A, me përdorshme, A, po. ndosma, po. Që që po të them ka për? Na, shef. Unë më duket edhe në tjetrin objekt kum thonë mos me hi në zyre të, të zjagone. Pse shef, po vesh që ja bënëm për hajr. Nuk më intereson mu çka ke bo ti, e dini ju mirë që më keni bo para kësi kasa atje që keni shti dur, keni pagu mall pa mbet mu heq. A, paletën e ujtë që ma... A, shumë shumë mirë beden, paletën e ujit. Mos më himo në zyre kurrë kitë ndalume. U bo, shef, e Pa mëso, do, vesh ti foli gonës, gonës që të kthev. Hajde, Ka lëmë tani. shëmije, shqyqër që je kthy, inshallah ta binesh të rritën e Faleminderit. tana të mirat. Fali dëshpërim. Okej. Ne, ta në shaj vëlla të zak. Boll ma ka mojë. Ku është të buq? Poni, poni shtë, poni shtë. A, shef? Po, shtë, po. A na thira? Ma mirë se po them se nuk më isha me bërtit nërse të zëzgone, se thet tani shefi pas kalu të zoko. Ja faleminderit që na Që ke po them? kursy, shef. Edhe aty të thash, edhe apet po të them, mos kam nevojë me ta përsërit, ja aroni jam që të punë. E ki të ndalun në zyre me hi. U bo, shef, e mësova. A e mësove? Po. Mos gjoj më unë e rrafë se i sa ha të e lyp në për objekt, ju i një hi këtë. Po dhe zyrja është në objekt tonin, shef. është, po s'ki drejt me hiti aty, ti s'ki punë, ti ki punë me alete, 100 herë ta ku spjegu më se më bën nervoz. E mësova, shef, nuk përsëritet mo. A morë vesh apo të tham, mos më thuj tani se kum ditë, e kum ditë. Po, shef, u bo. Nuk E, hi mo. ec punoni tash. Ha, u bo. E, e. Pej sodit as ti nuk i drejt me hi këtë në zyre. O kyse. Se shefi ma ndaloj mu, unë jam shefi jët, as ti s'ki drejt me U hi. bo, u bo se. Mos shomo këtu! O ky, ani Hajde në punë! Nga forca e të bostë? O, shef, që të punu, që të farë, punë për në pjakëshyrja ka shtypja ja. A u lodhe, Leje shef. ato aty, leje kjo në një muhabetën e ti. Serioza? Po serioz është muhabeti. A, po martona ona qa? Qa më kërset mëra po martohesh, as po martohesh, mos ma hup muhabetin ti mu. Ajde, shef, qa pas ka Dje pse si orë në punë? Ju më koni smutë, shef. Qysh jam konë i smut? Po mëra të thira në telefon të kalzova, thash jam i smut nuk muj me orë, shef. Kejt isha pas konë lëm, shef. Ku ke pati kur dush mu smu dhe bashkë më më thirë në telefon kur smuhesh. Do të me thirë 2-3 ditë ma herët me kallëzu që ki mu smu, e jo veç po smu as po vi. Po shef, po smuja zvet, mëra e nuk është me pull kur dush ti, më smu kur dush ja. I smut mërë që një qu pesh mërë shefat jo, një ditë mos me ta dhonë për shumë edhe për smuj. Pun, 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 po i smut jam kona shefën në vërtetimi si dush ta bi. Qyre që po them, ti nuk jam unë kundër, ajo është e drejtë e jotja mu smu. Po nuk mund është ti mu smu kur dush, o burr, kur e 200-100.000 punë i kem ti, po smuhna, ku ke patin? Po e di ta shef, po mu edhe me legjë më takon më koni smut. A ke po atë ligjin për shëndetësi? E kum pa unë e ligjin. Ligjin e punës e. E po, e qa shkruan ligj aty? Aty takon me pasën, s'po më kujto sa dit një 10-15 dit më konën i smu takon. Ani, e ku pja qilla ti ditë punës mu smu, pse s'ma smu është vikend, kur e ki pushim. Dilëv shefa. Dile mu smu, një dile, sa është tjetër në dile smu është apet. Në gjithë difuziona ka 10, tranov të smu, në të honën sa ban punë. Së pas ka shku me një sheve, shku me shfrytzu tash e tutje edhe këtë ofertë. Nuk është ofertë, burr, po unë po them smu ju dile. Ama për një me shumë jmë koni smu, shef, së më isha mu shu kur qyshe të lajmërova, shef. U myt nona të më pru banane, kësi qaj kamomile, kësi me nëzi më kalej. E u kthille, po. Po, pak ma namja, ka pak po më dridhe trupi, apet vesh sot mujta me ardhë. Unë po të them të kish kujdes kur po smuhesh, në orar të punës mos më smuj. U bo, shef, e Nuk i mëso. toleroj që tu. Jam kallzon 3-4 ditë përpara që ki mu smu, mos me goditën e shumë punë mu bloku këtu, ose e gjojna i zavencim o burr. U bo, E bëj një qare, e jo ti, trap tap u smuva. Mu isha bile me shty një 6 muj pa smu hiq. Gjashta, një vjeta, shtyje sa të munësh, mu smu mos u smuj mo. Ku mu mënu, shef. Hajde puno, hajde që një ngërmbullu punë të lugu bo. Thërë edhe dëshprimin, ku është aj? Allo, allo shef, a e lot, qysh? Të prishkira? Allah bak së zgjidhe ti. Hajt, hajt, më së po marak, se unë e kom zgjidhe në shef. Qysh, qysh m'ja bo? Autobortje cufa o shef, ku ti ish ata vinë të morin, ndesh Kosovë, ndesh jashtë Kosovës, hiç nuk të vesin shumë lafe, pse qysh tek, vinë ta morin kerrin edhe të qojnë ku dush. Po shef, plus kanë edhe fikset zjarrit më në shef, kur si dihet, ti mos provo me shu, zjarmin me ujë, me shishe, me na bo horë, veç e thirë cufën, cufa ta kryn këtë farë pune. 048 777 100. A e majtë me numrin? 048 777 100. U bo, shef, këta janë shumë të fort. Hajt. Qëre bre. Dëshprim! Ua, dëshprim! Ua, gjo! Era! Ha? Ha, se Po veta përgjigjesh me njerë, po po pret di po të thamoj gjo. O, ka do se ka sto punu diçka që atje të nesë një pëllësëvin. Qa? Në pëllësëvin të nëvë, sa të të nesë. Që të më dësap si kjerë. Ha, ca bëdën, ca ki? Shka di në zyre një dy ule, merë me aty në raftjen, si dash të dera e dalje si është. O, bo, dy që. Dy ule. O, bo. Ha, Ma çka të sa? butë. Që të be me? Ha, të bo. Shef, a u lodhe? Ja, fort gafar. A e po atë lopën, shef? Po bre që të kollohet atje, që që atje. Po jo më atë farë lopën, atë me katër kom atë lopën te me dy kom që është, shef. Se dhe lopën tonë me dy koma gafar. Dëshprimin be qysh, jam të e lyp në për objekt, kërkon s'po muj me gjetë. Po se shku në shpi mëre? Se di, a e po ti? U, unë ma para një ore kom që më morë dhe ule di në zyre me të s'pa pruni. Ku shku në zyre? Në zyre. U, pa tje... Haj se i kallëzoj shefën ati. Por budallë, më vëlle po ta një tash dy më kanë bo këtë. O, të zagone. O, A e dëshprim. lodhë? A e mi? Që the? A una pak që të? O, lë pak, valla sa as mu s'o kam A rrinë. nësa ka cu sefe mu me morë dhe ule, më se të postë në dy minuta për i pak me ty. Haj, bre, ish mos tani, na Ca po- lodhe ti. Ty për ka pak të A zagona. kinis mu adaptu këto? Mi, vëlla, mi, po punojnë atë e kom nesë një pëllësëvin, të kerrit e kom nesë. Një pullo qka? Pëllësëvin. E, ose dente, hatë, s'ko lidhe. Aha, shoh. Ca po bënte të zagona? Sa në për qëtë so Qys- karria, ti qys kujta po kalon këto? Mirë. A po më nësë me nejtë gjithë ditën e gotë që të vetë? Aj, kur s'po kam që me bo po sillën që të karrik që. A ne mi, vëlla, mi, nost, bë, mi, ja ke bo se o me punu të na. Po, pa i të zaki të më lutë, hajde, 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 thash hajde, hajde. Nost, tani e me dafurin që s'po kalon. Mirë. Mirë. Dafuri, o në ka ose dafurin të mirë, po i vogël, ko jam konë e vogël, se ka se ka dafurin sa. Ua. Veç, vëlla, të zagonë më kallëzu dhe në dafurin lakmi i marrë. Për? Po që fanu se ka gjetë të zagona, pëse, e, po marak. Qëto E e ki mirë. mirë. E të Natën e zagona. madhe ish linda ideal. Po ti bë dafuri ka pos në fok gjithë, në s'kam pos kërë në fok. A pëse ajtë fanu se ka gjetë mirë, edhe po punon në bask. Pa i si ti jetë në ashtë edhe ty, del kismeti. Një me atë zagone, se po mja morë mu më vetë. Vetëm më mos tani. Kine kusërina, naj cikë migjës për mua, naj. Naj suca, naj cikë të hollës, a naj. E kam i qikë të hollës. Farë qike yll është. E, Ty, ty s'duket, ty s'duket me po, as të mollë e mirë se te. Jennifer Lopezin, a e nje? Po, Hitë si për ngjarë. a ne po dhe mi koka. Po, jo. Po të thamë, O, ti yll be- është. E ty, s- o valla, me bo me odha e në të natë spia ju në ty be, knocet e na, ke. Po, valla, Po, e së zëtë, po knocet na atje në leletic e marë, o në bele kam në bicikët dhe spia. E në të të me Po, hypë. a si ti bën punë të spisë, e nusja më në marë, dale se ti A ti ka në shalën leletic. bicikla? E ka shalën, po janë gjasë edhe një për masën atë. Po ndim janë gjitë, ndim e po në mirë. Po krej. Po, E qysh do me qutet veti? e marrë qes biciklën ato adin që e ka bicikla që s'është këtë, që si ka pedalet, o në una sol, aja ka ramin këtë. Qa të më thonë të pes? A dal bre! Qa kum bonë ata për? Ka dole më qa kum bonë, më së bëte mu. Se i këto? Po sefim ka cu me mo dhe ule. A një ulën me morë dhe mu këthy atje qysh për... Po ani që edhe me morë ulën edhe që dy minuta Se fëlla dy me orë konë. jam të të lypë nga për objekt, a Ja, të që dy orë, që ulën e mora dhe paskaj. Të zagona i mirë ti, qysh je, a je lodhë, qysh po shkon dita e pare punë. Mos që të hinë zyre ma, more vesh. Po nëse as këm bon, ti mu ma kënë ola sefi, ma ka thonë s'këm e ulën, unë e edhe e mora, që të bëlla me të zënkonë, e pjatë se e ulën. Ti mu më në më ki shef li ata, Po qysh unë, shefi? unë ti kam po ti, ti ke thonë mu mos me hi, unë s'kam hi. Ku ka thonë sefi ma s'kam e ulën, unë e edhe dhe që. Ti mu më ki shef, unë e të kom marrë në punë, le shefin, Po, ani mos- Po le, pe se Jam ke bërë edhe pak thot se- ma bet. Që be se po të bje aty me këtë farë çekiqe se ti ki foj, se pa livri ti Kujna i vjen, ej? Ty të bi. E, A që sa zbona, Dëshpër. mos shumë pa të hi këto. ani, mos maj. S'lajnë mu knaq, kurr. Kurr, s'lajnë mu knaq. Hajde, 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 du, du. Mo, se ma nuk e vesën ka dole? Atë këm thonë 100 herë mos me hi në zyre. Po si më hi më në zyre? E qa ke të bua ti? Po ka dole mos vëtë të mu. Ti, a më thoa mos me hi në zyre sot? Po. Po nësë hina, apo? E kush ke një si ti si dëshprimjen? Po mu, këtë këtë afë të punu atje. Po? Këtë e nesë kërë atje, sefi thire mu dëspim, dëspim. Edhe e edhe one. Kërë e edhe, tha, sa për dënë sef, tha, më shku me mu do ule me apu. Po t'ja së bëni mirë që këto ullë dhe shmi more me dalë me një herë, po aty ishe ullë. Po e po së të zënë konë që atë tha s'te veti që së s'ta asë mira den. A të thash mëre mos më hinë zyre, a na ndaloj shefi me hinë Po zyre. na ndaloj, na ndaloj sefi da fër, po te ke gjetë një nuse da fër, apo? Po, E e ke kom gjetë të gjetë. zënë konë, e ke po sa e modhe e mirë. Po. Ta se në vetë atë zënë konë, më ma gjetë edhe mu në nuse. Edhe Po tha, qa ani, po të tha, vynë ty. mëre nuse, s'ki vakti për nuse, do të me punu. Po da fër, na jena së ukën, edhe në me gjetë një nuse të me atë zënë konë, edhe në nusën tem, edhe dolëm shkujna dikon në livav. Në gërmi shkojma. Shkujna në gërmi e blina naj sak, naj farë, e rina që atë, lujna a bëz me këto. Ani lujna, po, ani a kishën e një me ta gjithë. Po këty, po të s'nalo, e, e nisi më ka gjumu në qikë të hollës vetë, diska, si të në Lopez, as di që sës dhe që se misë, yll, yll, tha kete. Në rarë punës në ka Jennifer Lopez dhe Shakira të, do të me punu. Po, do Edhe po. hajde se don mi dal afati kësaj ule që sa e nis me pru. Hajt, hajt. Alo? Shëndetje? Emergjenca? Ah, shefin. Vëllojnë. Okej, tash, tash të për pak, bre, ju lajmëroj. O bo, Qe, qe se e tu ardhë është. Po, qe veç një sekund. Të zak, hajde, hajde. Emergjenca. që bo? Emergjenca. Ha? Emergjenca, faj me. Kush u smut? Unë nuk është mund kërkush, pa ata të emergjencës, diçka ju pas ka prish. Alarmi, as, diçka. Merë të fal me ta. Qysh? S'di ju pas ka prish diçka. Allah. Po hy si mjeshtri. A? Kush? A? A automjeti e emergjencës, po, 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 po. Qysh? Hiç nuk po dheza? Shty? A ko, a, a po i dhezet instrumental, vlla? A urgjent e keni, a? Po normal që kerri urgjencës, urgjent është. Ku, me ardhë atje me rregullua? Te spitali. E, mirë shumë. Nga. A ki, a ki fletor aty e kimik? Merre. Okej. E mora, e, shkruje. Se baja ge jam i ngarkum, llugë kam punëtori këtu, edhe ata punëtorët i kam zonë, e shkruje që atë, shkruje një termin kur jam i lirë me ardhë me ndreqë. Muna me ardhë me 13-in, 7-in, 2027. Qysh? Urgjent? A, a urgjent e pas këta? E unë e kërë pruna babën me bo operacion me nxirrike në kom, edhe a i ke urgjent, ma bëjshit termini mas një vjete. Në zonë jam, që ja vrëk në 2027 me orë qatë termin që tash mëj me ardhë. Ja, ja, s'kam që ajo baj. Floka i dolt edhe kerrit emergjencës edhe të në ondë. Ej. Të nga bofsh edhe jo. Po, po, ju keni fajde që po më thirrni? Hajde tëngë. A, po, mirë, ja ke bo të zaka. Po, s'po të qare, pa ja bo, mëre, e kum pas gjyshën smut. E kum qu me bo operacion, ma kanë caktu mas një vjetë, e, ajo smut pi zemre, mas një vjetë e tha e bojmë operacion. Unë ja kështu po pojnë hajgare, vallaj. Po, qështu, valla. Tha, jo, jo, terminin, tha që ashtu e ki, tha ndash, në rregull. Dikur e poshtë që për i me, thash, okej, mas një vjete, mas një vjete. A e bone? Në te, kur më thërrën, tha, a pe bjen, tha, zyshën me bo operacion, tha, se 4 muj o dek, bre, në onën. Ej, 4 muj, masim ka dek zyshja, më kanë thirrë me bo operacion. Ba, e normal, bre, këta. E the ke kam urgjent. Se zyshja e më së konër, e ka nolë. Mirja ki bo, mirja E ka nolë, mirja bona. Shoje, Ke. le, Edhe kur të më thirrë, të thirrin që ta të spitalit, hiç më s'ma jep. u kry, u kry, gormo. Që a jetë të bote, a jetë të bënu. Po, që të të i fshi dhe pluna. E ani, ani, fshi që atë librat Ja, e këti që bëni o ploli. Që zemër edhe neve. Gone po të shkru një po thot kur po shihem los, kush o ke? O, si, si e normal, ta telefona, çfarë oferta të mira po vinë. O, Nëse pse? më bo një ofertë, kam e bo. Ana e qite kafe da, faleminderit. Tani. Shefa kena mbledhje tash aq Kena zbritje. valla mbledhje, po veç grebujat i ke munga me dalë me mbledhë, son. Por çka na thirrë o shef? Po mirë, pa jo apë moni fjalimin, jo a me folone. Si kur guhan gëjë si ro. Fal, fal. Po fal, ta shti shef ti për shka na ke mbledh. Qa kenë që ato ofertë, a se, se më Oferta. më habiti, jo Për bre, mu s'po janë më këto. intereson mua jo heq. I tha shi ma vonë loçk. Bëhet bre se sa kam intereson që i ka thonë? Veç dashta me kallzu shef se kam Qëre? qef më koni Ka për kallzu pik. dafure. Ha? Veç ka kallzu dafure çka ka thonë atë. Qa po thotë bre? Veç ka kallzu gafuri çka ka thonë. A, Sa e den. qëre, unë e sonte e bona si të mbledhje, ma sa kohë e orë dhe të zjagone, Për hajr që jote. punë, Po Ai haj pas të zgjagone, faleminderit. po haj. ja pa ta dhonë dy muj pushim, për shkak të nonës pedini rrethonat të konë gjendje jashtëzakonshme, që që për më kësaj kur janë shtatë Se di ja thonë shef. Të hallus, më duket. Qysh? T'hallus o hajr që Talluz me tallu. Janë lahus, lahus. Lahus, Po lahus. Alla lut. E u do kemi një mu se i ka dy bineq, aja. Zdi sa jeni të informu nga furri e dim, po ti s'je konë këtë. A që Tani di. ra fill me një herë edhe synetia. Këto gratë e tashtit dapta shesh, a nona jem qa dit ka lindë dhe dal me kosit me njëherë se ka një shtatzani. E man mend, pa, që u dale. Kallzoj ke o shef. Kam kallzu që s'ka pasita. A që mu, mu, mu nona më ka borë nëherë. Tu e mirë lëpën. Që ata do kështë dyqyrë si... Si qka, ngone? Mije ko të Si zagone. fermer. A si fermer. Po, qa- si i run atë lek. Qëre, Mije ko të zagone. qa, qa e ko? Që sta, që sta, se, që sta, me mera, për mera, që tha? Që po thot bre? Ja, Fermer, thot, qa s'pe po thon? kuptoj tash e ka rënu fort. Edhe një herë qa po Po, thot, the mera, me mera, që tha, diska për. Ua dëshprim. po thot mermer, Be, besh kur të veje ti fol. Anë, që, mermer, mermer, po thot e granis shtranjoni që atje poshtë, e një. Ua, Aja, pe dini për qajra të bu son të shtë. Jo, jo, shef. A ka zënë, ase? Të prit jim. Qëre, Sytë në ty i kemë. jo pe vrej. Dhe të jetë hera e funit, sët, që niva që një rrenë me veti, jo, që e shku ti e ke, e ke kop këto në zyre aty për fyti? A na ndalohet i shef me hin zyre, kysh pas hin zyre. E ti Unë pse tha- hine? Unë erdha me marrë këtan, Unë ta kom ndalu ty, jo këtina. Ha, ti ma ke ndalu mu, unë ja kom ndalu këtina, se unë jam shefi këtina. Po ti nëse ja ke ndalu s'ka lidhje, kur të, kur ti thëmë unë shka merr diçka, ky ka drejt me i kom thonë unë. Kur ti thush ti, kë nuk shkon me marrë. Amo ti kur ti thush këtina, do të më thonë mu, unë m'ja përcjell kërkesën këtina. Kësë konë më, e, nuk e konë këkën? I theke... Veç pak të zjagone. I theke, unë jam shefi, kë. Po unë jam shefi këtina. Po që ashtu e këna bon vakt, se zi ti një mes je konë. Jo, s'u konë, Ky se. është shefi i këtij. A unë jam shefi i këtina. Ah, që ata se mu mu do pak e rëndë, thash, pse ky shef, kur ti je Jo, shef. faleminderit shumë, a pse që e ke vërejt që po më Po, mbrën, jo. që po më del krah, Ja, amo jo, jo, unë jam shefi i këtij, ky është shefi i këtij. Amo Këtë kjo s'u konë shef. këtë është puna, gone të saj pune i thonë shef mi shef. Po, po. E, si kjo është shef mi shef, mos ndodh edhe një herë me, me e një që këni bo zhurëm, se ju po menani që unë kamerat i kom gjithë kështu, unë e këtë ju një që po falë në kamera. A me zoj ki shef, a? Ti, qa i thejshe të zezgone më herët atë? Ti një farë gjelozi, një farë majmuni atë? Çka më re? Qysh për çka? Sy s'po më lënë Ato me janë shkel. senet brendshme, o shef, intime qa folëm na. Qyra janë tima trosha nuk di ju ne. Keni kujdes apo falni. Se mundën mi joni myshteria dhe me na bo hërë. Jo, na veç kena folë kështu për hajrë dhe për qata binest ja bona edhe veta i kanë dalë musteqet. A la si dolën me musteqet, a? E se ja kështu s'kena folë kur gjë. Kujna më në mi dalë musteqet? Atë me binezve. Po ki musteqet ti, apo kanë ata, pa li poshtë zotin. Ti sa i ke pas kur kanë dalë ty e shkret? Se di se moj menshe. E di unë në klasë të e kanë dafuri kë kanë dalë musteqet. Që po Që thotë? Allah njëri Kanë dalë me musteqet ata. Po ty kur kanë dalë? Mu kanë dalë në klasë 7. Shef, dera po do këtë po kris. Që u dëshëm që kush është që dje? Gëtë. Që që thuj po del shefi, se s'mujta as me përzi kafen. Kjo është shenja, që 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 më qështu, që bëjmë unë? Shak me këto, them. Ose, Kush është atë në dëshëm? dalë ato. Alo! O, ky është djali grus shefit. O më ky s'do do ketë. Po aty, o trullan, djali jam më i madhe. A në dalë po në ditë që jam do dalë, mu keni bëtit gjitha, mu ky s'ket talala. O zu s'kallëve të nxitën a. A po të kujtohet shef kur e pata në zonë një herë që kena menu që është hajnë. Po qysh s'po kujtohet. Ka pshtu që atëherë pej meje ky. A i mirë, çfarë thënë? Më të ngocikën dhe pa më dafuri. Jagone, o. Me a? Ky boll që ka ditë marrë dhe këto shef. Ka rrit. Ko ka po e ti e me ti vagër, ko ka rrit lidhë. Po, po, se ko po mati Po vëllai. qa lipe që ka si erdhe? Mo, mo mi tha, hajde, mi the shko thëre bobi me shko me marrë Po anestezion. thirin shef, hajtë shko Qa me po marrë? Anestezion. Eh, infuzion, tha. Po çka me marrë me boll mirë është ajo? Vesh tha me shko me marrë se kish shofer tha lirë, hajde shkojna i marrë. Hmm. Për çfarë? Shko shef se e di që i Si kjo tu të fjallë zhgruz e mos jemja. tanim për një. Qysh, qa, qa e ke shoferta për çka? Me shko me marrë anestezion. Po zënë se. Infuzion, me shko me marrë, se i shofer tha lirë. E tha me shko me marrë për çfarë? Qysh më më marrin po s'jam për qef, thu që e tranu më Ama ofertën shef, po të kam shfrytzu ofertën, kur s'kena ofertë du të me shku, Është mos mirë, qërë. Është vjen, mo. Është mirë mi shfrytzu oferta çto për ti nxënë. Po. Me merë edhe ti një dolë jam të knaq. E marrë? Mi e kjella se bë Shko, mirë. shef. Na shka kthjellë është pak. Hajtë thuj momit që po vjetë, si tash thuj e merë edhe bobin në infuzion, thuj masi ka ka me oferta. Hajtë ka dole. O, Si shef. tash thuj vjetë se është mbledhje. Hajde. Mos e kruj! E unë dreshi. O shef, shko se na e dim që i tu Që në të... derën? Shef, shko se na e dim që i tu të zhgruz për neve shko. Kush e tu të zgru? Të emre. Unë nuk jam për aty në bukrave si tu të zgru, që jam. Unë që mas pari kur shkoj me marrë në kësi, nuk jam unë si gratë burra si ligën e vjet lek. Unë si të hinë korridor zona, pa, pa vedije. A, ja ty ko ka. Infuzion si tu të ta gru si tu të ta pet. O tu e tu të ke gus. Në me asa ka po të rejt gruja ty që s'ka rejt dafuri mu. Qysh? Atë ka rej gruja në atë që s'ka rej dafuri mu, he, atë det, që ka rej më ka hiq të bam, s'pu. E kom, e kom re, po thot atë re gruja shumë re gafuri mu. Se po të rrej këtë ja? Ka rej një herë. A dit që s'na thiri, a dit që metëm bashku Jo, jo, valla, tri që- orë. për që- E ka lyp, Për që s'pe lepshe, pe lepshe edhe ti. A det kem bëhet as kë po vëm ty, apo të rej nusi aty, tas po po mbon këta, pse? Pse më mrej mu që legojnë? A në vetë veta, në Më shumë sa që të pyetje pa lidhje ti këtu. Të zatë Vetë ku veta, menu kam sa. ndryshe që je pak ma kështu brrr. Problema që ho më këta se këta veç lidhje s'ka veç po muqin. Edhe se që që e ote zakon, se veç të këngu mu dafurit dhe dëgën, a kë veç bëtet kësi. Mos tani. Te zakona pjagjona dhe këti dudukit një a. Smet kamera atu. Gjoja se i vynë tash në shtunë e dile në i grua, ama një gjonë është për vikendin një. Jo, për Ja, po dhe kanë zdune, po Qa duke i të thonë, po nuk ka gruja kërë me morë veç për Po vikend. s'ka vakt tjera ditë kjo në punë, gjithë që i vynë gruja Renda, këtina. s'është të morë, po qaj të fol. Po tjera ditë në punë, qka i vynë gruja këtina. A në në punë jam dhe pesë, në mas pesë s'këtë shtëpi, jam pesë e gjysë autobusë për Ja, letë. që- Ja, tani budon. Edhe edhe s'këtë shtëpi ari me nusën të amën e knosën atë, edhe s'dal mu me shku me knu atje zing e zing pa lidhje ec. Jo, do tani bje çifte A të po sa mirë kënën? Edhe dolëm pas da Kini fërna më i mja nasu. gjetë, një, kina i shuë që qitë në pësht, kështë të përme. Kanë harru. Ja, e, kum folën e ma herët me të, s'ka nevoj me ditë krejt. A kina një kështë që, që është aty me shtin guma për një maje me të kallë, me gjithë guma. Po dy, një këti një mu. Më cingë Jeni me unë e pasta. Mos tani. Ja që keni në Europë me hup qeku, e keni... Po, po. Ja, bëllë mirë doli, edhe që bëllë mirë, vetë po s'këtë shtëpia, vetë po vi, po neci, Pi gratë e biciklës. Dhe goj biciklës, E qanë edhe me një rrotë. Kështë me këshyrë si një i malkë, po na në Po. që. Valla jam në atë, jo. Kështë gjona të dyve jove para, se ne pas në një me. Dhe zgjedhi Për këto ndoshta me thonë gjoja këtina dhe vllavit Po, vetë. A mo ta fërë në kondit se ka sëk. A pse jetë që ka xheloz? Unë kur s'pi ma se kam e kësa pe copën që të kak. Jo, mërë nuk jam xheloz, po Jo. është puna e fjala, fjalë, Mu ku ta moment, Jo, je xheloz se në zyrë aty, je shku ju ke kap njërit, se po flet o, ti. se- Jo, për ata nuk ju kum kap Mu- shef, po që na ndalove ti me hi për që ata hi. Ne, me. Le, le, se u kolle kur e pove afër meje. Mu, mu më ka ro me pse ka rejt afure herën e kalume. Nuk i shkon në rani aty që ke puti me kërë të spia. E kes ditë që ka me o kjo, ka thonë mos pe thet këna sen. Që- Po, e ka re, edhe se ka o, më ka ko për qëtusit, më ka citi as për Sa vese. mirë po thet djali, veç të kisha marrë dhe vesh çfarë po thet, beto kom. Kjo është të fort si ata analistat të shef që kërku se morin veshë si ja qëllojnë 4 vjet apet dalin folin. Që ashtu A, të ko si folin. ka me në as ty as sefet, jo haqë të Ua, spia. djem! A t'ju nxirri pi rryme, a qa problem, ku i kri kabllat? Fol shef, fol se na A, po ty na të kujtohet prit me fol. Sa si e kon këtë në punë që kenë pushim, që të Po, dhash dy pushimin, muj, po. kur kesh një natë me nejtë që pina çaj, që u pi terase, që dole me pi cigare, që u do një farë timi, një farë zjermi. Po, Ky shkon koll. mas meja. Po, E kom di. masane e ku marrë vesh. Shefo të thirr gruaja që s'di sa je U, të ku shku. marru, po, më falni. Hajt shko shef, se është të thirr. Haj, që ashtu mos ndodh mo. Ja, ja. Kryse. Të zagona je këthy për krejt tash. Ani, qysh po kalon këtë në punë? Mirë bre pak lodhje, zot, aty nashti që mra tash mas pushimin. O dëshprim po thirr aty gruaja. S'kam Ti gune. s'ki po thirr shefin një ulem ja ndru një kjerë që aty. Ana, hajt. hajtë që pëskaj, hajtë. Bre bre të shprehem. Ha, të zakonë se vitet e atë. Haj se i thomë Mos unë kena për punu. atë nusën tonde. Ti ndreqi punë. Tani, Dhe zagone që shije, mirë, apo ki punë, po. si na po që dy muj me të zagone. S'tra nërmen ty me ardhë heq aty. Po s'po gëzoj të shpja jote me orë, se tani po mbërtosin. Po Me qa? bobi, me bobi. Shkoj, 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 te momi, te momi Shale shkoj. të irën bre se diçka s'di kryto kam dhe. Momi o të thirr me shku me marrë. Po sa të më interesu si qa Po mina e shku, ki. po shku m'ja dhonë mamit infuzionin, babi, që atje është, hajt. A, shkë, je merë edhe ti. S'lojnë Te më zagona kënaqsh, je bre, aty për një infuzion masish me ofertë. se. Një herë kam e kry një ofertë sonte që e kam, Çfarë tani oferte? këqyrim. Këta telefona, Po. lirim kështu ish diçka fotrolla që si se. Ane, ane të zagone. U, u bënëm na me na knu atë kongën, ne pëndomi, ne pëndomi, po shoqëru bashku. Po, sh- Hajde po shkojmë edhe na. Ha. Se që dëshprimi. Që vishë edhe shtote. Pije që ata në dhe hajde. Ah, Që është? Ju përshëndes nga punëtoria e re. E, thej që të kanë fik hysin, ja vedhen haletet e s'ka mujt tash me punu. Kush ka mujt me punu? E, më të rruhet hysi, qëre punëtoria e re tash. Krejt të reja glancë ju më inspiru pi ondrës si e kum po, qysh e kum po ondrës, ashtu e kum bo dhe për ime. Më mirë se me të plotësu ondrat nuk ka. A deri sot e vetmja ondër që mu ka plotësu është kur kum po ondër që po pshur në kur jam çunë sabah isha kum pshur për ime. E kësaj radhe mu plotësu edhe ondra me bo punëtorinë e re, po menojshin ata. Veç pak se më duket erdhi. Kush o bre? O, shef! Po ti hong dresi, a erdhe a? Ku je, Qese shef? edhe gafurri më rrini se se dike me GPS i kum kallzu kum ardhë. Ku je, shef? Që ku je gafur? A je mirë? Mirë, faleminderit, ti qysh je? Ku sa i vogël po do kë shef? A nështë lokali është i madh, po do kësh ma i vogël këtu? Unë po do këna i vogël a? Po. Lokali është ma i madh, o. Për hajt, mëre shef? Haj, paç, faleminderit. Shumë mirë, a është i joni këtë tash, a? Ky tash është i joni, tash ka punu qëto gafur. O, shef, shumë, Krejt të reja gllancë i ki, qërë. shumë ku ka i mirë, a? Me vinça, me halete, asë një porë, se po që që kum pos me morë atje në i ka vidhaj, Xhabir Gjoja krejt atje. A për shesh dhe e keqe ka dhe një të mirë, shef. Më ne ka i më mbo sherë si mi vidhi haletet. Po, shef, po shumë mirë ku, sa Pa të ka mirë. kallzu që i kum bo në gjykat? Jo, se kum njën, Se s'kum kesh fol të ma fol, me ta. se kesh të fol edhe me publikun. Ku janë ata? Unë natën nuk kujtesha dhe isha i vetmi hajnë që u konë punëtëri aty në atë ish punëtërin që i na konë, u konë Xhabir Gjoja të zoku i Gafurit. Po. Edhe mirë e disha që, aty me pasë e kom po, po mirë e disha që aj do të me konë ka pos dërë aty që i ka vidh haletë. Ja, si merë, aj shef. Kanë si merë. Zbesoj. Jo, vallahi, po se e kom qitë në gjyq, Unë e thejsha, ky m'i ka vidh, ai thejke ja s'ja kom vidh, dikur tha, gjykatësi tha, qetësonu, zotri Hysni, tha mundesh me më kallzu çka ke pas, ta pi haletën punëtori, ja nisa, një kompresor, dy, dy aparata që varitin, një tavolinë me gedure, një tavolinë me dona me shatë cigera, agregatin, aparatin që varit me elektrodat gustit, Pumpën e dorës. Pumpën e dorës, ju sa mirë e ditë që këna pos aty, Po, e di. kur jom hinë zyra aty, unë me qëllim e buna një variant që me nxonë të zakën që ai ka vjedh. Thash, në zyre i kom pas dy kompjutera, dy laptopa, kur ka këcy të zakën, tha, po rën, laptopa s'ka pas. E pas ka qëllushin. Qa ka qëllu? Që s'kena pas Po laptop. fakt që s'kena pas në laptopa. Po tani ai gjykatësi tha një qka, tha shisha një qka, ku pe di këtë qa kum posën në zyre, kër, që ato e nxanëm ato që ma mirë e di kaj qa kum posën e se unë e vetë. Mirë që pas ke nxonë, ai pas ka marrë shef, ha? 50.000 euro e ka denue, mi ka qitë poret të zokën kënte, e kish shit shpin, Hm, në letec atje, tash ish dalë me qira. Po, mos me aqu lokacionin, mos me orë mo këto, se Kush? na i vjedhë edhe këto, pra. Jo la kur, dënë dhe të vjenë se musën në mbën kurzën e dënoj tani 200.000 euro. A ki me kamera këto shef? Krejt me kamera, me krejt janë këto. Nalt e keni edhe kuzhinë me hungër buk atje. Shumë mirë ko kam e shef. Atje zyre tjera. E shef, me të vedi shka me. Ku bone ti pare me, me, me ndreq këtë servis atë mirë. Ja, jo të marrë vesh që 50.000 euro këna denu të zokën. Po, po me 50.000 euro vesh që ta vi që atë kushtoj. Po ka dole o lësh. A më thatë ti edhe të zjagone mos na i blej kerret me që të porët kerreve investon lokal. Po, Edhe që ato i kum shti porët e kerreve që kum pas m'jau ble. me kerr temin pas kishtia. Po jo, a më thatë vetë mos na i Po, blej po, kerret. po, shef, ashtu është e vërtet. Lës ata tokën që i kum ble pi te e kum shit ka 10.000 euro orin. Ë, pritë shef, he dallavergjia mu ka 327 mi heke nari. Ku është dallavergji? Ti mërën 327 a mojsha me 300 a dhash. Po ta ku morë me zara, ma shite me qef, unë e sot du e shes. Ani, a mi pra ato 40 orë s'mi ke pagu hala. S'ti kum pagu, po sa hura i nxirëm këtë për 2-3 vjet, ti të bëj porët ti jepi. Ka Mi dalë jep më së tani, nxej. a? Po mëre, Ani, ka dalë më së nxej. Veç e nesëm me punue. edhe ato porët e tokës, edhe të kirëv, edhe krejt që të i pas ke shti shef. Krejt që të i kum shti, qe? Ja, Sa s'po të mu shty, jo. E gëzëf shumë ku ka mirë shef këto, ha. Ani qysh ku ka mërë shef këto edhe dasma, po më shumë e majtë. Qe, qysh ti me tesha të reja, jo? Po ti a thanë servis të ri kena me ardhë, këto kej të reja gjina mi zhyt, shef. Qysh be gjuna mi zhyt? Po mërë shef gjina me teshat vjetra me ardhë këto. Qysh e ti me qëtë tesha për të me punu qëto? Po mërë. Bilë me pas në harru kravatën, shef, se ku- kum pasa kravatën me ngjit. Ma qysh jo se të kum bo drejtorën e këty me kravat këtë. Po shef, po mungon në presidentin, ashta më thirrën në bujnë president, se është të mungu. Kanë mërë me thirrë me bo president? Mu. Shko më ndroj tesha që kam me rrit vjetat i t'ja nisi me punu që një qele kam që atje qitina duhet me ja instalu e që atje këtë elektrikën e që ka ndroj Në tesha. kishë kena në i koktej sot me hongër sene, drejt në punë sot pjanisëm, a? Ko vak për koktej t'ja nisi me punu një ere, e që këna investu, e që ka ndroj tesha. Qëlla dika. Tesha të reja, thejke se haletet e reja po ndhimen me i zhyt. E lë, po e lë. Edhe kjo ku ka e forë shef tavolina e re. E he, këtë është mëre. Ajo mirë që është shef tash? Që tash je mirë. Ku do ishe ti me punu me tesha të reja? Unë menova që gjështu tash vesh me tesha të reja këna me net. Ju me tesha të reja, po me punu sa të mundëm se do të me nxirr investimin që e këna shti këtë. Po shef, ma zjena të investimi më kujtu shef, a kam tash rrogën më të madhe. Për çka ma të madhe ka fër? Lokali ma i madh, rroga ma e madhe shef. Që je me të thonë bre ka fër të veç me të rroga i kisha burr. Po po shef, ai na për që ata po punojnë plus kjo pas ka dhe dytin kat, i bjen edhe rrogën e 13 po ma qitë. Jo mëre dhe të 14 në pjavë qes, një me. Pse more shef, sa ma i madh lokali, rroga ma e madhe. Po sa herë ta ku spjegun e ty, ti boll e ki si jenë punë, i shkret, ti po do dhe rrugë me morë, hollë kas në punë nuk janë. Po, po shef, ama tash janë avancu drejtat e punëtorëve, tash s'ka ma ashtu që shukon këtë njerë. Punon shtunën 50% ma shumë, punon dillën 100% ma shumë. S'ki tash, jo si këtë njëherë që shkena punu me dille, me shtunën. Rroga është pit honës deri të premten, punon shtunën 50% ma pagun ditën, punon. Punon dillën 100% ma pagun ditën, nëse do, nëse s'don, po eci shef, po, s'e di pse i ndrova tesha. Që je more tu thonë, që je tu përzi o Gafur? Drejtat e punëtorëve i ngova ka Deutsche Welle, sa të shef. Po, po t'i dhonë do të drejtat punëtorëve ty këtu. Ti po dhe kishit të komë qitë në gjyq me të akuzue për bashkëpunëtor të zokut tënë që mi keni vidh haletet. Se nuk ka mujt ai vetë aty me, me ti, ti, ti më ke shti atë ditë me shku në Ferizaj atje. Pse more unë shef, unë të çova, boll ven i mirë ke. Nuk po thom unë që ke ven i keq, po me dallavere më ke çu që me, me ja lon punëtorin vetëm. Ja, ja, shef, unë nuk... Ti që të më kushte këto. Nuk bëj asi sene, ne. Këtu dy sene janë Gafur. A po do me punu, a s'po do me punu? A po ma rrit rrogën, a? Ta rriti mas një kohë, mas i t'ja nisë me qarkullu. Ani veç mos harro, shef, se kejt që ashtu thojnë, tani harrojnë. Që mas jetë nërmenti, s'harrojnë, e ezë tani. E thirri tezën në që s'ma rrit. Nonën e Xhabirit, ajo ma dyfishon rrugën. Vlla që që po të them, hoku që asoj none, se Xhabirin lënë ta kësha bo. Po, shef. E, po veç e dënu me pare, nuk e çu n'burg heq. Mirë, ke bo, pja nisëm ta, shef. A të shkujnë atë janë rrojnë atë satina, më njerë t'ja qesë motorin vem, veç kira me ja lshu. Hajde. Ta thirri më e dëshprimin. Ti kallzoj, hajde këtu. Te servisi i ri sa i mirë kuka. Ha, hin. O, dëshprim! O, Gafur, ku je su be? A je mirë? A, mirë, mirë, ti, a je mirë? Qysh janë te shpia? A, mirë, a, e, Hey, hajde urgjent këtu te servisi i ri ta çoj lokacionin, mos hajde me bicikl se ti del zinxhiri veternikit përpjetë, hajde këtu të kallzoj me një taksi, hajde se kam një punë urgjent. A, bo, a, bo, a, që, le, le, të, se në, a, o, fet, o. Hajde me katër sheja dhezi dhe nisëm me njëherë. A, ky, o, ky, që, nis, a, në me, a, Hajde. Gafur! O, Gafur! O, shef! Poja që ka, poja! Jam tu ja ndrru një rrotë, shef, a me ardha? E zbrate një mam që ka? Që erdha. Hajde bre ma shpejt, o Gafur! Që erdha, shef, erdha. Erdha. Qa më thirre, shef? Ku është shefi? Nuk ka një të fola në e burë, po që ku jam në këtë? Po të shoh, shef. Ti bol budall i kona punëtorinë e më shpejt tash edhe ma budall kë ke bo. Po çka more shef? Për çka? Hen që atë jepi kontakt dhe të këshyri apo i bën kënë nxemsja. Ku duhet, mrena? Mrena. Çka me prek? Kontaktin mëre? S'pas ka çelës o shef. Po nuk ka këtë çelës me pullë ka kontaktin. Qysh me prek pullën a? Veç prekja pullën. E mësova shef. Po ta hong drejt që i kryt që kur hajri s'ta po... Jo atë pullë po ato të kontaktin nervallën. Ja, s'po di shef. Veç moje në bre? S'po ban. Në... Haj ti unë e moj, moj shtash cigirin. Qyre, që t'ja gishtin që të, Ku? Unë e moj atje kontaktin, nëse ta nxen dorën, dhe më unë është ka bën nxemsi. U bo shef. Kape këto mos ma lënë dorë. A u mirë? Prit mëre se se kom prek, halo? A u mirë? A po ta nxen? Jo, heqja. Ha? Jo, jo. S'ka ka të i bo, pro. S'di Ku, shef. ku i ka man gishtin? Që të naltë. Oj, ta hongë dysh. Kryt, ta hongë qitu, more, qitë shef. sedh thash preke qëto. Cëllën? Se kjo nuk nxehet a heker. Paska shumë. Që ato të gumes. E mësova, shef. Moja që ashtu? Mo bre shef? Qysh po duket majmun? Po pa hirën e preka. Po shef, ja ka nis ka pak më nxe, shef. E, po mirë është Si atëherë. pegla, shef, Mirë. shef, ka dal dole. Po, qa, e qaja është mirë, dhe më thonë që to e ka mirë. E, Shef, deshta dhe diçka me të kallzu. qa më më kallzu? Po du me ta bo një befasi, pa të kallzu hiq. Qysh befasi pa të kallzu hiq? Po, Po normal që befasia bëhet pa të kallzu, qysh po në kur të më kallzosh nuk ka befasi mo. Qashtu edhe unë thash ta bëj një befasi, shef ti. Ti mu, Po, çfarë befasie ka për? e kom pranu shef një punëtor këtë. Qysh një punëtor e ke pranu? Këtë, një praktikant. Kush tha ty? Po Me pranu, ti praktikant. Qa të thash ta bëj befasi të kallzoj tash. Që që po thëmë pranu kanë dushën e unë rrugë nuk i jepi. Jo, bese, s'po nënaj për rrugë, vesh me mësu zanatin, shef, sa ore mësën. Kush është ai hamam? 5-6 vjetë ma shumë si vinë. E një një shok. Sa? Një 5-6 vjetë e mësën. 5-6 vjetë unë me qatë shpira me të këtu a? Unë e mësaj, unë ai mu më ka shef. Unë e të kam ti. A, ti dhe më thonë, unë e shefi jo, ti shefi atina. Po, shef, edhe unë po bona shef tash. A jëm thirë mu shef e njeti, jëm rrit pe fëminis me ta jëm konë shok. Kush është ai mre? Dëshprimi, shef. Me dëshprimin me qonë e cpira është. Jo, s'ke nevoj me qa, unë e mësoj, shef. Tash e ke me pelet, s'ka nevoj për spira, heq. Që që po të them? Hmm. Merre, bë çka të dush. Unë rrugë nuk i jepi. E bukën e ja hek. Veç bukën ja hiku, rrugë, s'ka ma si praktikant, kur të merr zanatin, nëse mësohet me punu që po thu për 5-6 vjet, atëherë Që flasë. mësohet, ani bukën balcet e shpia vet as bukën s'ja hekin. Kur vjen ai? Që tash të thash me ardhë. Okej. U- Unë nuk mirrna me të veç për të kallzoj. O bo, shef, ma e këta. Ama. O, Dafur! Ku më Dafuri? O, ku je, suka? E dëshprim. Që si je? A e mirë? A je mirë? O, pas në nejtë, mirë, pas. Qa i ke marrë këtu? O, ka mo haletat? Ani mirë ja ke bu. Ah, a mo. O, shef! Hajde, shef, hajde! A, ma, s'do, A di qa ko të rej? Ha. Të ku morë në punë këtu? Ku? Këtu. A, për ha, më këf mu. Për hajr. A, ty për ha, a ty për ha. A ki qef me punu këtu, tash A. jena bashkë, kena me nejt, Këna me më, kënu. A, ca më punu në ta? Të një dy vjetë veç ki me këshyrë që është punojmë, na mos prek për gjo, tani vjet. mas një dy vjetë janë nis për 3-4 vjetë e mësën. A, ne, a, ne, më punu në Bukën ta. të hek shefi. Ca më më honga? Qa dushte? O, shef! Alo? Nuk e dëshprim? Si e A mirë? Orë dëshprimi, shef! Po që qysh orë dhe mënyrë me shtelia në duar? Po, tha me ta bo për hajr lokalin, shef, që e ke qelë, tham ta kënojmë një dykon. A ka në në dasëm të knu? Ha? A ka në në dasëm të knu? Qa po theve? Unë jëm konë leleteq, po thot. Ku në leletit? Me një dorsëm. Ta holla em. E pi darsë me zdrejt erdhe këto? Po, Ka ti da thu e mu e gjendë më o spet, a? A, o dhe në të. Më na. E thira mi kallzu që e kom pranu në punë, shef. A u gëzu, a u gëzuve? A, e gëzu në krejt, o kënu s'da pu në kam sok për vogël. Ti më ki shef mu ta, shka të thëmë, unë e këtu kam më bo Ane, për ty. mami. Unë e kam këtanë. Okej, ngani mirë sa po ju tham. A, Ti që teliat i ke marrë sot, po sot kur shkoj shtëpi shtëpi i merr steliat me veti i lën në shtëpi. Se këtu s'kem vakt për stelia, kem punë këtu me punu. a, A je të marrë vesh? a, bo. A shkojmë shef t'i kënojmë një dykon, sa ku ka i nxehtë pi dasmës. A kënu në det se ta se të të. Pa no hec. A, kënu. E pse dy që telia, pse një jo po dy? A këllë me cito? Këto e lo me posu, e ma këtë jetën, ja nisi me këtë jetën, zang, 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 zang. Ti a je budall kur lodhesh me qito, lodhesh edhe me këto. Na, lodhet si të lia, nësë lodhet na hec. Jo, O, ma në e kënu me lehtë, këto, ma e letë. Që me, Ma e lehtë është. ma e letë. Ani, mm, pauza kënoni bëni çfarë doni, në orar të punës me kënu s'ka. A, bo. Hajde bojna A, ku- pauzë ta shef. Pauza, a, pa, bok, pa du, Sa bok. është ora? Hajde Dëmej. tani e zavendësojmë pauzën t'i U da kënojmë bok një ma dykon, orë. Se i ftofën tela. Hajde, bish dy kongë edhe ja nisë. Ane, o, bo, Hajde. ha. Publik i dashur, e na orë këtu në punëtorin e re, mja bo shefit për hajr servisin e ri, pse një me shef ja ke lonë emnin Vista servisit. Qa është ja kom ndru, se tash nuk jena atje ku është tash Vista është servisi, se edhe këna ndru venin tash jena në Çagllavicka. Po, në Çagllavic, tash jemi për hatër shefit do të vazhdojmë me një dy kongë. A me ja vazhdu shef? Po, po, që i ka i bë ti? A, e nxe, Ha? e nxe, me, me ro, me kënu. Qa po e? Penze, qiftelin, po këte e morë dhe shprim. A, ca, a mo. Hajde, nisë se kena me punu, hajde. O, Zoti shpis, o martori dhe nera, Gjitha me gëzime, haj, haj, tu qelë dera. gorit, besa shumë vje hargjite. Ale me knu mu, a zuhën e ko, ko knaj, e ta me ho. Mos i e be shef se e A, a, ka të pos mu, e, E ku po që shtë ka ju japin? Na, e zën, a plos mu këtë. Hajde, ja, ja. Ku me këtë? A knu, a, a knu e sefet për maratina në kahin. Në, Po. në kahin e ta knu ti. Kur ka hi? Na po thot kena hin që ka kjo dera. Kahin, kahin, A kahin. krahin po thot që krahin. Krahin. Po një krahin. Ah, Po, po, hajde. Nis ja të shpry. O, luma për aty, për zotin e t'lumin e. Ah, oh, lumta, lumta, vllazën jena musliman. Ah, këtina zotin ta man, Ju me po muja ty bën qa po bën O, hajde longën gjumë po qëllën Hajde, hajde lo muja ja bën O, qa ki bës ma këtë prim që për bën Kur së me lata me kënu që i ka thonë Edhe shkojta, edhe me ka po Dy shope loka, dy e këta ja ka vonë Qa ki pas në këtë prim që pe ban A nu mirë ne? A? A knu mirë? A po do në një ma të rej mja kënu shefit, ma në i konga ki qef që kjo, Di- di- kjo leni. Po di alone. A po do në ato në gjinsët apo të vinë ta mana, në një ma të rej me qiftelime ta kënu. Kush apo të aman? Gjinsët. Xhinsët. Amo, a se di Eshtilia? Po. A xhinsët apo A në një re, po, ky kejti din shef. Jo, bre, kënë në një shinire edhe le mos përzi edhe ti ku pe përzim zhandrat e me shtelia. Kam qef me miksu A shef. kënojnë a kongën e ta e Sinonit, Hajt, nga të poja në Beis. hajt. Edhe 5 minuta e keni afat në në sa tani. Gatë në një kongën e Zagrebit. Ej, nga tropoja në Berish, vjeni kongë malisie, dhe nga zemra shqipni znan, vjen rreze lirie. Një mash lufte me shumë trima qeshem nga pashtriku, vjen ta hirin nga tropoja, dor automatikut. Vjen ta hirin nga tropoja, dor automatikut. Kamër vllazën me fituj në gjani një herë. S'mund të dalë para ushtarve pa ma bonin derë. Du me pasim punën pushka verre shku me shka. Hej, du me po mu treshtohem me ju kra për kra. Dhe kënu zemra të shpry. A knu zemat apo aty? E sefet e knu zema. E gëzu edhe në qallë me punu. A gëzu na këtë. Ej, gjoksin shka me syrin pish, pushkën mush barot. Dalo shka se t'kam shtinë thom, ka vërdita sot. Ja më mirë se para pushkës, Shko gjomën të ngova, kanë pas tonë ta hirë Sinoni, tash ta hirë Kosova. Kanë pas tonë ta hirë Sinoni, tash ta hirë Kosova. Rruga jon ka nis me shekuj, shok ju mos unë dalni. Nëse doni të më kujtoni, amanetin mbani. Unë jam vesh një shlirimtar, këtu ndeshti liria. Tahir Sinani, tash Tahir Shqipnia. Në kanë pason Tahir Sinani, tash Tahir Shqipnia. A vizera që në kërngu mua. E, veç pak. Pse, pse s'provon ti me shku me knu nëpër darsma për Po kënë, në për dasmë se në ka ocë. Pi dasmë, se erdhë mëna të kallëzoj njëri, qa A që tash orë drejt pi darsmë se? O, në zetën, ka pos atë musafir 800 veta në. Qa pa e? Ka pas musafir, po thot shumë. 800 veta në. Se dia 300 a 800, po thot. 300. 300. 300. 800. 800. 800. 800. 800. 300 në 500. More kjo ka thonë, sa i na konë poshtë aty ka pos me bo operacion pi televizionit, a si ke bo operacion a? A, s'kune të dëptoj. Ha? E, me bo operacion, ka dos më ma pe mu vesin. Këto telin që e kam konal, dhe në kom thonë jo. E bo në vës me doktorin, e në gjithë për fytën në doktorin. Që po thë bre? Ish rrok me doktorin, po i kom thonë lesi ta kriju në këto shef, se veç dy tela i ka. E unë me bo në operacion të ta fundit, Unë të suken. bëj operacion këtu. Kanë me bo operacion ti bre? Ta veç dy tela ka një qik nëna, një qik fol, që ta dyja janë drejqin punëtori, dy tela. A, Ti po të mja shti dur, fyt atje mja mja. Po, marrë a që... po, se kë, unë e pësë këtina. E doktore, ka dos më ma hek mu këto. Ha? E ka bo në vës mu. Ka dos më dhonë në kësin. Vetë se më dhonë bëdolla këto, ka dhonë që ka. E bo në vës mu, e cona të kopi doktore. E të cili gojnë, e ta sti po më gojnë. Po, është nervoz, E të re, re, re. E të roke, copa, e sti doktorin, edhe ik. Po kallzoj mu në telefon, shef thash lesi ta kriju në të punëtoria re, i kena Qysh, letë. qysh të të kallzoj këtë telefon? Po, marrë Qysh i shef. kanë rrë doktorët me Po, Ka të rrokë, dyja. A zude. Ja lidhi që tash dy tela, shef, ja shtrëngoj mirë edhe ke ma edhe fol mirë tani. Po Po, kejt lidhi, ma gurja, shef, marrë i binte, unë e qatë kenë. Është interesant pse s'më bëjnë ti pra mos me fuel veç me knu, që të veç Po. me naj të knu. O, së më më knu, së më gjithë ditën, së më. Je, o, o djem, qona marrë se këna me punu. Që të operacionet e vogla, kejt ma gurën në i kry, shef, se këto janë të lehta. Gjurë, gjurë, këtu. Po, po. A, unë e kam më bënu mas mite. Hajde, ja nisëm të shmë. Hajde të këshyrim Na që ta po marrë punon. edhe një ses shumë tamle. Ana, hajde. Që të kam metë aty një gjysë. që të- Ah. Që? Ha, që to ja kryva, veç edhe shtë drita tash. Mi janë rriqë. Gafur! Ha, shef, Poja, poja! hajde të shmë. Hajde që kajtë. E shef, as po din me ndreqa. Alo. E në rriqë, qa marona, s'pa di me në rriqë. Hini ja pi kontakt sa dje. Ti kirri ta? Që ti. Mos hini dyt aty përpara tash. Veç për mësoj, shef. Mësua, jepi kontakt, hajde. Dhezja dritat. Ja sjell Chelsea në qatë. Sell, ja? A o mirë? Ha, mirë në hamam, hajde ka. Qëre, Qërë mësov dëshme. që kjo drita ka i bën, që ajo s'po i bën. Që kjo për i ban që ajo s'pjen. Po, Po, ka pen rraja, edhe e thirën vjen e merr kirin. po bosh. Hajde, O, bo. që bashkë një manë edhe kë në rënja bashkë. Me një Hajde. herë më janë rrugua. Me herë dhe ti thamë të dhe gjithë të merë. Po bosh. Hajde, po. Ja nojë. Për qatë dëshme. A për i që të aty, jone? Për ta marrë një shtraf si ge. A e hek ditën? A, ne. A, që kësi e për të dollë, ke kësi se të gafurës të. Spre kur gjo se kushtojnë shtrejt, kjo 7 euro mund më bu. E, u kry. A gati? Mos më rreshëm gat pak më larg. O shef! Fole ti më ne, më punu. Ku me shefi be? A, që të të O shef! O, që, që, U je! O shef! qa bune? E ndrova shef. A janë rrëve? Po. Hajde, jepi kontakt e këshyri. Moje shtraf si gire. Ka qa vida, qa i thonë shef asaj? Ha? A u mirë shef? Qysh be a mirë? Pse? Qa ke bo, budol? Pa më thanë raja dritën shef. Po qysh ti e kënë rrugë të preshtën e kënë gjitë knera, e këto të mirën ka. Po të veta, mon shef në raja që drita, tha që ashtu qa pi hanë fjalët e tua tash? Po i lyp, nuk thash në rëja këto me ato, këto me këto. Po që të të shkon të në rëme një tre, o hajvan. Ja, se për mene ti me tre, as shkon të vesh ta ndroja dritën, po ani shef, A, vetë ka e thonë vetë. mësova shef. Qa po une? E mësova tash. Ka për more ndërë që më e farë budallësh, ku e kanë rru venat mëre, tash kjo po bën aja s'po bën. A, të, o bo, shef. E tash 100 herë mos më përzi. Tash dëshprim të shkon njofton me haletet që atje i ki. A, të në haletet? Me Po, kejt, me Me kejt? kejt haletet do në pendreqe që të kërë. A, bo, da, fa. Anë. Hajt. Ha, shko, anë. Shko. O, që baci që këtë. Me dita, haletet të ndëruara, unë jam dëspimi, për sëdet, unë e kam e punu që të, kam morë dafuri mu në punë, e unë e ka sef dafurin, dafuri e ka hysin. Edhe më punu në që. O, ko që shko ka si altije, an, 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 edhe qëto, me punu unë me qëto. Për sëdet, unë e ty kam më pas, me punu gjithë ditën me ty. Eh. A, mi dita zote sa që ge, unë jam dëspime, te sa që ge, a, po vjen mirë, ha, ha, që zilire. Me dita zote zilir, unë jam dëspime, ti je e zilire. Me mu të jam silgojnë ati sefe dafurit me sto kap, jam silgojnë mos me lonë hesi solla sëmnin. Që gëdoja, a gëdoja më që ka qasta? V50 MM, qa kjo më, se e fishek e lëvoskës. O, dëshprim! O, dafur! Qa je të bo këtu? O, që të fol, që të, të, me aleta. Qa po thojnë? Po përshëndet na me to. Të ka zë kosë më, në? Ishin mirë? Mirë, që i zëlije, që të ceh, kësë të Po bola. dëshprim zeza. Alo, se? Se, Se ti mos je bo pjesë e stafit këtu, po harroj me të vetë. Emnin që po të dëshprim. Dëshprim, Mirë shumë. me. Vllavi vetë e kam një dështim. shë. Qysh e ka? Dështim. Dështim. Ka ndash mja përshtat me dy. Dëshpimi. Po. A te i dhe të para meje. Ty ju duh me talon dështim. Unë kam dëshpim, a ko dështim, a ti dhe të para meje. Që, që i ka bon këtë? Po njoftu në me alete se. Motra vetë e ka shef emnin dëshira. Qysh? Dëshira. Dësia. Qa, qa janë këta fare emra shqërë Me dhe kështu dë dhe? kejt. Me dë kejt. Ka pas shef mi përshtat familje. Me dë. Po. Nona dënure. Dinore. Ah. Nona ko dënure. Ai, ha kurët halo, po? E han. Boba ko demokrat. Që demokrat. Po na këtë me dëjna. Kejt me dë këta kanë shef. Naj migja ki Daut, anaj. Ko Dauti, Mixha. A unë e kam migja shefki, ai që të pa të rrejt ty shef. A s'po po ti pa ma përmend shefkini, ja. Ai e ma mirë një me shef. Ma mirë jam. Ani Mëre, unë e kom, e kom po ai po marrë me sport, mëre. Po, më në shef. Ai e ka dorën e fort, ja karzu kejt ma gurë se leletiqit. Dauti, a? Po. Jo, shefkia, mi A, këse po thu për Mixhën tam, se Mixha e me po, të stala e zëndut. Shë, Po. Migja këti lujke këse farë që shi thojnë. Që e gjunë shtokën. Këlli ka uzë. pidaka? Po. Ha, po pedak. Jo, këmi gjë këtina po marrë me sport, shah po lujke, që ata ishe fort pi durve, sa të me dorë luhet. Po, shef. Me dy gishta. Në të dhe. E, qa fërë që mërë këto një me qa, bëj shi Po, këto. a tho, te mos ku më nëftu ma alete. Po ka njoftu, ju ka, ka kallëzu. Po ka dzova sa se gjetë, se unë jam dëspime, kam më punu me ty. E që kiqet, e bu masinës, e se mi, Ky ku ka maj hup se unë më në shef. E se mi, Sa tash për vrejna? Alti ku knujna, Po ka fort. Ju zëni me ma hup ditën a burë, unë e ku menu që këna një mërë nëjse, kë, kë është ka ma hup ditën, unë. se dita Kja disa punë ti ke, moj, një. Ka një muti, Dita parë është e kam shef. si, këtë e zelirën e kam si. Që? Po tha me fshi zeliri. A, mu, a ka thonë më punu? E, më njoftu, e ka fsi zelirën këtë. Që du, zë, më kam bo, e lo edhe në gjithë ditën të fsi zelirën. A e qojna shef ata fyshtat le t'i lajnë mas ju të ne. Ko, që fista? Qa ti i kem do Ha, fyshta që? që pi mujnë shko laj me ujë. Hajt shkalloj, fyshta, Ku e? atje, që gafurit kallëzën. Te zyrja. Kallëzën ky shefi jot. Të me bo si atë si me ma vënë. Shef, ani se dita parë është mos i bërtet. Qysh më mos i vërtet? Hajt shka mësu me punu me alete, hajt. Hajt shka loni bashkë që atje, hajt më shumë këshyrë se ma hop ditën, ma hop. Ai një të e po më Republikën nderun që jem të hjek me ta poshtë, zotja punohet me stade. Qa jo, qa po jo merr menja, ka dikush që është të këshyrë naj mekanik, që të që kish mujt mi toleru që si punëtor shë burë. Po e vallahi veç une. Në tepër mirë jem na bre burë. Ja, kujtohet mas pari çfarë filma shqyrshëm para lufte me Karamorotin, kur i rreken një ushtri, shkelma. Hej, bash një natë e lëshova që aty në internet bile Gafurri ma çoi linkun, tha këqyre shef, çfarë filmash kena këqyrë na kur jena konë t'ri. Po na tepër mirë ishëm o burrë. Hej, një ushtri, Karamorati i vrojtin, kur Altin Mush nuk e ka, përmi 80 vetë i ka vra. Filmi zgati kishte një muj ditë kur nuk e pam tu hongër bukë. Po kjo katastrofë e zotit a bre. Film ma pa lidhje edhe, edhe një herë më duket e kom cekë edhe film ma pa lidhje se që ky filmi i James Bondit nuk ka. A, a është James Bondi agent sekret? Ai me kënd zatetet, I am James Bond. Po pse p'ju kallzon a burrë kush je ti? Ai agent sekret, pse p'ju kallzon emnin? Po film ma pa lidhje ty i bën post. Dash thuni qështu, dash qështu. E. Dafër. A, Dëshpërim. Cele një për ty. Hajde. S'ka vollan, Po. s'ka rrota, ca është me të udhëtimit. Bicikla. Ja. Nga atje, a, ja. E kush o? Qysh edhe një herë pyetja? S'ka vollan, Po? s'ka rrota, Po? mjet, mjet të udhëtimit. Maqina e lamjes. Ja. Anija. Po maqina e lamjes s'ka as vollan as rrota. Ja, po a nuk e ca, nuk ka mjet të udhëtimit, të më maqinë të nuk më nësë më sku këkën. Maqina as me lo tes, as Ja, pe. më në hyp brokolicë edhe shkon një gra Po, këtë përpa. A s'ka vollan, a? Anija është. E, u kone njoni dhe as njoni, njoni u dik, cili u mit? Njoni, u met as njoni. Ja, njoni u met, petën. Njoni. Po, shpirtin e nënë, sa jeni, sa jeni të bo? O, shef, qenë, A, në pauzë. jena në pauzë. Po, të shone që jeni në pauzë, po që jeni të bo? Jem- Nga borë po njihni atje. Kem tu, tu e diskutu shef për këtë servisi shumë i mirë, më shkoj një menje shef me bo një farë këtë servisin online, që apo ta merë menja. Online me bo. Qysh me bo online servisi? Online shef me bo këto për shembull, nuk ka nevojë na mi pre kerret me bo me kallamaze me ule, veç e qesëm numrin në internet edhe e thirr myshteria për shembull, alo jam filan fisteki, më ka prish kerri, nuk po mban e kam qësi kerri, nuk po mban kerri, edhe na qatë pyetje ja gjujmë chat GPT-s edhe i kallzojmë telefon, por në i qetë në konto edhe qështu, E, ky ma punë. let. As përdor shtrafsigera, as down, as kurgjë. Qysh me s'mi pru ata kerret të heqa? Ja, i si bin, veç i kallzojnë na piktu ku me prek, qa me ndreq, a e ndreq, por na i qet edhe E, kuj puna? ndreqet kerri. Na e Kush s'ke. të dha këtë ide Allah hile, ku e gjete këta? Unë vetë, më në shef. më Me kujt- chat GPT. Po, a e din kush është chat GPT-a? I kohit është ai. Do brave smolle, më në shef. Po do bëj smolle. Jo, more programën në telefon, se hajgore po bëj. Programën në telefon, shka ti shkrush, a e din. E aj mi kry punë tëra na veç Po. me najta? Shka ti thoj, shka na vetë myshteria, na qatë pyetje ja gjujnë, na chat GPT, sa i na kallzon. Po zoti mos më shorna. Bash për shqiptarë është Po me kona është të tonë mundën me, me instalu ato dhe me vetë, po me Ja. zbaj gore. Bash për shqiptarë, shef ai program as kish nevojë me Tamam, thonë po neve. faleminderit, as kur gjë po të kryj kë punë. Po neve na kym punë sa dos. Qa po ta merr mendja, shef? Jo, s'po më merr mendja, unë pa ja, pa ja drill cilcat vetë aty s'm kënaq. Ani që tash të provojmë një dhe këshyr qysh po qysh po funksionon. A e provojmë tani ma vonë një. Që, me chat GPT me Po e vesh e thu që të më ka prish kere, që si që si që si kere është, a e të kallzon ku me prek e qa me. Unë unë s'di ashtu. Unë du manual me po vetë. O, me vetë, drejt okej. aty burrë. Kisha dhënë si propozim t'ja pe qysh dush Kjo me ta është e lehtësu jetën ty shef. Kjo është e vjetër kësmevës. Na. Po, Po qa veç me unë? gjen. E vetër. Po ma mirë jetë te po në me qelsa. Te veç me qelsa po në me gadore. Qa që të ke pyetje ti, se unë u nisha për jashtë Kem atje. të bë do farë pyetje shef, po edhe më kujtu shef, a ki respekti shef për këta njerëzit që bojnë syza? Çka kam? A ki respekt për këta njerëzit që bojnë syza? Respekt, respekt. Syza të bardha. Po ka për, unë kam respekt për krejt, si pa syza, si s'pa, si pa syza për mu njësoj janë. Unë i respektoj krejt, o ka A mu, Ja, a ja, mu shef. bëtet këtë gjë. Shef gabim, se për ata që kanë syza do të me pas respekt dyfisht. Pse mëre me do të me pas për ata me syza respekt? Po shef ata kanë dhonë pare për me na pa neve. Që, Ata kanë dhonë pare me ble syzat me na pa neve, na do të me pas respekt ma me shumë. naj për- po këto ftyrat e këqija, si, Dy, si, dy po sy. Po shef. Dy po sy, një të vetë edhe një nxitë. A t'ja kallzojmë që të pyetjet? Po hajt nëse. Cila pyetje be? Kem të bo pyetje shef se unë në asociacione në fjalë kryqe jam shumë i fortë. A që, që në one? Gjithë shkolla kom pas venin e parë bile me drejtorin dhe pa ta mujt një herë. Në çka je i fort ti? Në fjalë kryq, asociacione, Asociacione. enigma, Asociacione ti dhe me... tet kahore. Po, më në shef. Ana, fu e da fu e fate, e mi. Që bash unë po du me javqit, pro asociacion që unë edhe unë i përcilli. A, të zdena. Po, shef, a? A di që kolona A, kolona B, Po, C. dhe na mëre me nonën i përcjellëm gjithë jesën deri në dytë natës, të i përcjell asociacionet me Po, nonë. nonën brekit mesme, ti Po. pa kom ditë që marakli edhe ajo në asociacion. Shumë marakli është. Në, që shembull unë po ta qes një asociacion, unë po t'i gjoj përgjigjet e kolonave, ti ma gjon përgjigjen përfundimtare. A bën? Po, mëre shef, po. vesh vazhdo. Kolona A, përgjigjen e ka Ani, apo? Apo ma qela Jo, anishin? anishin, komplet kolonën po ta A, qelë, se komplet, s'kam vaktë në komplet, komplet, pa, se u pa funde. Katër. Përgjigjen e Po, kolonës kota, ba. O, përgjigja e kolonës O është shuplaka. Të poka, Që kjo shuplana? Po? Shpulla. të poka, po, Përgjigja e kolonës B është stupci. tupci. Po, stop. Stupci. Po? Përgjigja e kolonës C është shkelmi. Po, Po? Po. Edhe përgjigja e kolonës D është rrohja. Ama përgjigjen përfundimtare të shtyr. Rroja me të rrej kështu? Me të rrej kështu. E tash krejt që e kanë një përgjigje kështu. Vesh da me na i pak shefa bën. Hajtë me në. Po e letë, më ku ka kjo E shef. leta Qysh s'e e dina. lehtë. Çka është përgjigja? O dajok, Dajoko është. se shuplaka lidhet me dajak, stupci me dajak, krejt me dajak po lidhen. Shumë mirë po më vjen që Roja që me edhe dajak. pi dishe. Ja jeni të, të dosh me hongër dajak a çka? Se më Po shef. qysh me llon orar punës jam që dik kviza këtë. Po, po, Po për çka, Pa për çka po uz. të paguajnë ty, për çka ke marrë ti këto, a me punu, a me bë kviz katek këtë. Pa, pa Se uz, pagunës që vesh bukën këmja hejt. e zbukën. A pak më duket mja hek buka, disa buke pe han kë. S'ka hongë së E më. han, po si, his qelen shef. Ço ço në formë që ti pe ky kapi këtu karrika që na. Kviz katek, apo specialist për asociacion. Po, shef. Se ke punë ti ke kryer edhe kviz katek. Jo. Se ta mësoj pak as shefin që shpënohet me chat GPT se mësu vesh me dona me nej në dorë. O, shef! Shef! Fala gafër. Hajde, hajde! A u lodhe, shef? Ball valla. Që shka love? Mirë. Apo dënë me ta ndrejqit të kërë për 2 minuta. Qysh me ndreq për 2 minuta. Qka ka ky që e ka pru mishteria? Qa ka defekt? Pja hu rrymen diçka. Pja hurë, qka duhet të përdorim nëse makina e humb rrymën? Prit kjo dejtë mushë, ta kthem përgjigjen Ku je të shkrua gafër në chat GPT shef, kjo të kallzon këtë qa me bo, qysh me ndrejt kerrin për 2 minuta. Hë, që? Hajt bash po më intereson. Në onën e djathtë të makinës gjindet një gjek i zi, a pe sheh, shef? Po që për shembull e hika që. Po nëse keni hekur gjekun, nalë vesh pak shef se s'pe kuptoj edhe në. Qa po thet? N- Nëse mos e hekni kurse se gjekun nga veni. Po zgut të të vraf që e ktheva. Por nëse e hekni dhe e ktheni në gjendjen e mëparshme, ky motor bllokohet. Po qysh me po, po qysh me bllokohet, po ças po ma lexon këtë për herë, po unë e hije ka gjekun e ktheva. Po kush tha more shef ty me heke me nxjerrën vesh tash është një gjek i zi, ti qa po gutesh? Po qa po qa po ma lexo çapa çapa, po lexo këtë çapa thet e burr. Po s- A me hije ka mos me hekun e nxira gjekun e ktheva dhiva motorin. Ja u blloku shef. Po hek bre, po shamil me kohë me chat GPT e kishim punu tonë, kishim mshel na punëtoriat. Mutin një herë. Dresi me gjithë chat GPT tonë. Lë pa e thiu. O, mirë më nëgjesi nga fërë. O shef, a mujte, a je mirë? I erdha ka dale, a nisi më njera? Po, more shef, ja kom nisi e mordën. Qysh vërtet puna? Mirë, mirë, që të po du me, me ndrejë, që tanë me kompletu pak. A flajta po shuva? Po, po, mirë, mirë, shef, ti a je mirë. Ty berna, mirë. Qysh janë dhe shpia, krejt. Mirë janë, krejt janë, shnosh janë. Ani mirë. Të zjagone, a o kësajda qysh isha? Jo, më se kum po e qas po du me po, bil. Rina, Po, më në shef. e, ta, o, zë, po qështu do të me kom burri? Qështu? Je be, Ko se qitu? po bëj hajgore, shef. Që po bën hajgore? Afra të veti diçka se s'jam kurqy, shef. Që ki jo lëd? Ta natën prom kum ko, shef. Për qa ki kojt? Për mërzit, Për qa më i mërzit? për gona, shef. Po të hëngë dresi moshlin bëth hëngë. Bilum nona thike qa po ka thash. Me një ladnjak i kom vra durt e, bi- e bilum ty të shojti. Ko shumë shojti? Tha shumë po shtin me punu e shefi, ai kur dit mos poft. Se më po ma le fojnë mu? Po deshke dikon e mja lona shef. E shko be thoj shef, Qa mi thonë? shef doshta me të respektu ty që që të pare po du me t'i dho me shpërqef se të kam shef të mirë. Nga fort ja po këshirë mu më korruptu mua, çka? Jo, be vesh për qef, po t'i jep po shef. Qysh për qef? Pikë qefit po t'i jep doshta me t'i dhonë. Nga fort, që kjo është korrupcion, nëse unë detyruar me ta kry një punë, ti po më jep 20 euro, kjo po i bje korrupcion. A e di ti që ka Po korrupcion? ti vesh krye punën, jo se di shef. Nuk du në pore. Unë Mirë, mirë. s'jam i poshtër, kapi, kapi poret. Poret s'ti marrë, qa po dan? Shka be thoj shef, këshër mos po na pajton diqyshës. Ta natën s'kom fjesë shef. Më kujtë ke kejt jeta për një minut më ka shtjell krejt jeta më ka dalë për para. Më kujteshin ato kongë të Ibrahimit, mavi, mavi, Bullamadem, ato poezia që i pa ta shkru, dashnis, kejtë më dilshin para syve, shef. Vetë, hëngë të dresit, hëngë. Shko be thoj, o shef. Qa mi thonë mre? Thoj ndresh në punë se kejt trupi është të mëllint. Dashnia ku ka shumë e ronë, shef. U, Shu se është e ronë, me ronë, me ronë se që kjo motori i rjengjit. Po, Unë shkaj foli me ta. Po unë nuk garantoj me herë që prana na ja. po Unë të kallëzova edhe dje. A kur folëm që atë që do të mi lut ka pak, se nuk ka kallaj me të zbut zemrën e një femne. Kallaj me bo mut, po taj me fshi o pak problem se të shkepet atë. Me fshi, sa me qatë e fshish, me kacije, me Po, kësi. në shko thojte. Unë mi thonë i thëmë, po nuk garantoj që kryj punë. Ti, po në, kishe s'ka ndodhë kur gjë, i njërë. Qashtu po. qysh thash. Po, boshe. O kundra të zeza, haj, haj, qëropat me vegza. Mirë më nëgjesi, gone? Mirë mëngjesi. Apo ta den? Lajta po shuta. Jo. A Të një natën tonë s'ko mirë? flajt. As ti a? Puna serioz dhe me i këto. Qëre, unë me atë majmunin fola. Ajo shumë pishman që ka bo. Bile më luti se ngroti s'din, ai se di qa korrupsionit, që kemi dhonë 20 euro, për me folën e me ty. Me 20 euro mu Po me pajtuaj me 20 euro, mu. po si jam ura 20 euro, se unë se ho folën, se jam budall nër 200 s'foli, po në këtë rast, bona përjashtim, Një lirë po Qyr, ke. Banja të qysh se kështu në kjo farë atmosfere nuk dëruhet. Ja pajtov me të, ja bëne bërllak krejt gome. Unë të kësha lut, qyr banja të qysh kësaj farë pune, se djallin, sinqerisht, unë e di që të dan, unë ma të e di që të dan, kë pa e morën në punë hes, kish pa dosht, masanem ka kallzu, po, Unë Qyr banja pram, të qysh? kom menu të natën edhe të qysh s'jam një mirë heq edhe kom menu, kom menu. Nëse më dan, kë qysh po thet, do të me kallzu veten. Qyre, me një kusht. Nëse don kë mu kthy me mu, është një kusht. qysh me një kusht gone, Po de, qysh me kushte, ha? po. Çfarë Më dasht. ku- E çfarë kushte, bash po më interesan, Une po du se marova tu enë me renta, me taksi, anej, knej. Nëse don më më pos gru, ka, po mos e po do gruaj që ma afroj ke gishtin kështu, hej, une jam burr, ma bëj ke. po, Kuf dë burr, ma bleni kerte autosalon Albertin, Çaglavicë. një nga, nga Edhe, po, edhe ato e du 0-0 kilometra. Një, kushti është me ta ble Gafuri një kerr te autosaloni Alberti. Po, Çagllavic. Çagllavic, po. O, Lone, a di sa kushton ai ka... O, a, a besoj që dert se kam, nëse don. Këtë kjo punë është ndaq. A ti po do me këto dyqysh me, pro, me provoku, do më thonë sa është i gatshëm kë me, Me bo për mu, po. me sakrifiku për dashuri. Po, nëse më don, ai, ai person që don, ai bën gjithçka për ty. Kështu që du me pa. Po, shka se ti gona, nuk po di shka i thonë, po... Ti thuj që shtu, nëse don gru, mos i po thot që më don, e ka konë të kajte, sene vene. Jo, ma të kajte lashtë si tash se. Aj, se Që atje është si në besoj komunat heq me në ne. veç nejse. Ha? Si besoj heq. Do të thotë, e vetmja mundësi... E vetmja mundësi e jemja është që kjo. Nëse don, nëse jo, s'u të më interesu heq. A, Le të vazhdoj jetën. a ka rëndësi çfarë kerri për shembull Audi-a, BMW-a, Mercedes? Ma triun. A Qysh din ma- ku është ma i riu? 0, 0 kilometra e du. 2025, a? Po. Vallaj, për Gafurin, që kjo, këtë po më duket se misioni pa mundur, po qyre njeri për dashuri çka s'ban? Po, mundet me bë të mundur, shumë e thjeshtë është, shkon, ma blen. Le Unë të hynë kredit, a le të bën ç'a duan, ç'të po më shkoj interesu. po foli me të, bashkë edhe mu po më intereson çka do më thonë për që t'farë pune. Ai e din, ai e ka ndorë këtë sen. U kry gone, një- vazhdo të punën tonë, unë e stash U kry, foli me hajt, se ta. ki pata edhe do Se punë vallojnë qëtë. me edhe unë s'po më jo drejt shtë me që t'farë atmosfere katastrofe këni bo. Vallëm shka ishit nerva kërë piqkirafshit që të të dera, po kështu edhe ma kesh ke farë si gjendje luftë ja doj. Iri pja kam me orë në vend punës si rrio. As unë s'po muj me pa me sy. E, e kështu e dënë ti. E du majmunin. Në ta hangë dres që kryt, edhe ty, ha, e du majmunin, e ka qatë kushte. Hajtë se që shishit edhe jo gratë katastrofe qëtë. Hajtë po shkoj po foli me ta, të këshyri që po bëhet. Hajtë, ecë po na. Hajt. Çka u ba numër e shefi? Pa dha e gonja ka kryt e fort që lek s'pranon. Ku me di çka të i thonë tash, inshallah ma ndreq punën. Me lodhë Gafur? Jo, jo, shef, a je mirë? Veç ta është të pak. Kesh të i palu do halete që të Mos shef. i kënej mos na sheja. Aj, tha, shef, aj, tha. Pash, Qa tha? qëre. Puna kështu. Hajde mu fëll. Ka dole. Ma shpejt se s'më po pritim rreka zemra Po shpejt. s'po di qysh me thonë edhe nëse puna është, Ha, shef. nuk është edhe keq puna, nuk është e pamundur, apo din, Po? për mu pajtu ti me ta. Po ku me tash, a po tha po. Po ka dole bre Gafur bre me shpirt fytish edhe ti, unë e fola me ta që një sahat që atje fole, Po fole, fole. vanove shumë. Po vanova dhe se ti di qysh janë femnat kryt e ngrita kanë nuk marrin vesh o vlla. E çka tha, si Ajo përfundim? tha kështu, qëre, mu po më vjen shpira me thonë o burr, po Po thuje më mos më plasë krejt. qëre unë e fola me ta, i thash, i- unë në emën tëm fola, pa më thonë ti heq, Po? se unë e di, unë e burr jam vetë, unë e di që ç'kan qef femnat, tash ajo pendu shumë, Mirë, i i ka pas. ra pishman që ka bo, thash, ma para des, edhe kish, kish dhonë kush e di çka me mujt me çbo qatë punë që e ka bo që të ka shty, se e kishe pa shty ti fort, Po. Se ja, po, se s'më Po, ramë po, unë zëjha, shef. Po, e nxeha Së të kontrollon vetë të njeri ka një herë. Atë e hup ti kontrollin, po, e tash hajde këtu të lëtë të mue. Në, Hmm. unë këtë janë gji haran që është kë është gjendje për ti me bo gjithçka e kë unë e të rrejt. Po, si më ore veç ato 20 euro që ti dhash po. Po s'pa do bre 20 euro, le çfarë 20 euro kur të bëhet Po, për është pore. po ta qef me të neru, shef. Kur të bëhet unë me ngo për pore, s'nga i heq o gafar. Po, Po, ngo. së. Fola me tonë në me tonë, inshallah se kom rrejt. Ma mur menja, thash i ka ro fort pishman që ka bo. Jo, që ashtu është. Po është gjendje me bo çmos për me kon Po. prap bashkë, me kon mirë si ma herë që ishin i kon, a, kom thonë mirë. Shumë mirë që E, të di qa- që të. E, ajo tha kështu, Hmm. ma me një kusht. Ngusht? Qysh të i verës me prita, shefa? Që është me di verë, se e të fol. Po ti a tha me një gusht, o shef? Ai gusht që është verës. Larg dhe atëherë. Ju një kusht, një kusht me kë, kusht. Qysh be me kush, shef? Dashuria me kushte nuk funksionon. Dashuria është interes i përbashkët dhe dyanshëm, o shef. Një me, e ti e me të mojtë mu ligjërata për dashuri, unë s'e di çfarë dashuria. Qashtu Po ti djola, po do më pajtu me ta ajo, ajo e Po. ka qitë qitë kusht, ti, ti tash ma të vetën. E çfarë kushte, qa thigi? Kushti i tezes Gone është për më pajtu, tha me ta, apo do gru, apo do dashuri, qështu thejke. Thuj Gafurit, nëse ma blen një kerr, te autosalloni Albertin në Çagllavicë, Po, edhe ato të rita me kilometrazh 0-0, po. tha pajtuna. Për ndryshe, le të më harrën, tha hiç që ku me egzistu në herë. Po, marë ja blej, nuk ka probleme, ajo shef. Qysh ja blen? Ja blej, më s'o problem. Gafur, për një vetën që e të folë, a je në gjendje ti me bo që sakrificë për dashuria? Po, shef, unë e Gonën e du shumë. O, tjetëra me dash, tjetëra me pos mundësi, o, Gafur. Po ja blej, o shef, se e kam do tokë aty në Magure e shes edhe ja blej. Sa ki tokë? Një 3 hektar e kam. 3 hektar? Po, edhe një shok Gjorgje Dellit e kam edhe ai ka thonë ku më, më mi dhonë do pare, edhe e shes tokën ja blej. Kur e shet ti ata? Po e shes, o shef, te agjencioni Mërlinki, ata ishin një dy djem të mirë, po ta shishin mrena ditës. Që po thu bre? Po, shef, veç ja jep sa tokë i ki, sa arit, që ka çmimi mrena ditës, po ta shishin. E, atëherë ka ka super. Edhe shkojmë shef, e shesëm, ja blejmë kerrin, kur po do me shku, shko vete tash. Shef, unë tokën e shes, veç nona nuk ban me ditë këtë farë pune. Pse ka bërë? Nuk ban se kryt të ma hek. Unë tokën e shes, shkojmë i marrëm parët, shkojmë e blejmë kerrin edhe kryet puna. Gafur, u kry pra qështu pe lom, mos të kemë probleme këtu, grahi punës, nestra e shet ti tokën po thu, mund është me shit, i merr porët, shkojnë ata autosallon Alberti dhe e zgjidhëm një kerr. U kry. U bo shef. Po na tash edhe kisha su bo kurgjo. Hajde. Hajde. O bab! Ku o mëre? O bab! Oh! Qa po përgjigjesh be ti Allah dik? Ti si bo bem Allah? Hi ti bo bem? Jo. Pse po përgjigjesh Allah? Po masi s'pat kush me fol, thash hajt foli unë. Një ku e kam bobën pra? Ka në ki bobë ti, i ku na jis, s'po ta një bobën ty në. Bobë kam bobën tem. Jo, m'ja një sa baba të këtu në mahollën s'janë një, nonat ka pak jam një, baba s'jam një. Po s'di be ku me taj farë bobem. Ka në ki bobë ti? Bobë kam dikën. Po qysh e ka emnin? A e njeh ti shefin tën? Po, më që se njëna bashkë punojmë. A e njeh, po, po. E unë qatë shefin tën e kam bobë. Hysin e ki baba? Po hysin të hysin. Qka mërë puna jote ti herë po rritesh, herë po zvoglohesh? Llonin e qështu gjithë jam konë. Gjithë jam konë qështu. Jo, shefi s'o këtu. Ku është? U dal në teren. Se më vyti bre diçka. Qa po të vynë? Po po ta me dol me dhe dusta, thash t'ja marrë një dhe tërë se më vyshin qashtu. Po, ani i kam unë si dush po t'i jap da. Kish bo? Se më ke gjithë sot në disponim edhe në ditë mirë, se më nashta po fejona qëto dita. O, hajde për ajrë Gafur. Ajrë paç. Kështë është e në fakt zezë? Gonja, a e një gonën ti? Tezën e bobit a? Po. Me që ato a? Gonja shumë e fort. Ja pas një nisje me teze. Po. A bën 20 e 10 s'pasna. Hajtë se mire. Hajtë, Për hajtë, për hajtë. Çfarë loje po luni? Qashtu e çfarë del? Hajtë se vije dhe në ka kështu mi lujna bashkë. U kryqëm stani. Që je tu bo Gafur? Do siguresa ju pas ka ndjek shef pja ndërrej. Siguresa? Po. Në gjithë ka dalë din dhomë të rrëfimeve sa dje? Ku është dhoma rrëfime, oshe? Mi zyre nalta ajo dhoma. A, këto nalta? Po, në gjithë ka dalë që aty s'tash vijone? Hajt ka dalë. Shko pritëm në dhomë të rrëfimeve. Gafur? Hajde, shef. Hajde. A po pim kafe? Kafe? Tavolina, ku ta... Kur ta dhezi shpull, kurgjë s'ta ka bo të zjagone që ta bojone? Pse, more, shef, çka kum bo? Qysh pse? Po çka? Kqyre qit sen qëtu, veç kqyre. Ku e more këtë inçizim, shef? Qysh ku e more? A dhe po të keshet, a? Po, shef. Qysh ku e more? 18 kamera i ki nëpër objekt të. Ku këto të na? Të na! A çka i ti hek për rrymë se harxhojnë shumë rrymë atë? Jo s'pi hek as njet se ki, për qata ta kum ndalu edhe në zyre me hi poshti. E paske bo shef si Big Brother, 18 kamera, çka të vynë ato? Me këqyrë çka po ndodh të, të kish kujdes çfarë gjestesh po bën, ça janë këto gjeste kështu? Hajgare kum bo shef. Mos mu kesh, qysh hajgare shefit ashtu? Fal Ku në e marrë që ti aty? Fal se pasna gabu shef. Le të jetë hera e parë e mromë që bën ti si gjesti mo. E ku i këshyrë këto shef ti? I këshyri, qëri, qëri për mas ku i ki ka? Ku? Qëri. Si lokali jonë, shef, këka. Ku, si lokali? Që kë? Po joni është o qërë. A tonat janë qëta? Tonat janë qëtu, plus poshtë i kam kompjuter atje. Ku, sa mirë, shef, pe që t'ka këto po më shumë e po dhe gonën ka test në për lokal. Po po, ti qëtu veç kur të them dhomë të rrëfimeve vjen. Nuk ki drejt mu ngjit as qëtu as në zyre poshtë. U bo, shef. Jem të kjo, ti qëtu mu ngjit ju. E mësova, shef. Hera e parë më që bën qasa gjeste. Ja, nuk bëj më kurr. Se ta dhi punën me gonën i tham, mos Jo, gabo. jo, jo. Nuk bëj më, shef. A ma bë më qashtu? Ja, kurr heq. E, çu, çu! Idiot, shefit ti m'ja bo ashtu. Pisi një here. Ça u bo, bre? O shef, mos i le këto plastika në rrugë. Pi ku i treo, budolla, çka u bo? Jo, që tu shef, a muj më ulë veç një minut, kam punë me ty. Ulu si njëre, Allah, që sherdhe të dhashë rata voni. Jo, shef, veç deshta me të falenderu diçka. Ça me bo? Me të falenderu në mënyrë publike, a muj. Ku a publiku? Jo, veç unë kështu që thojnë publikisht me të falenderu. Për çka ka për? A din qa ka të re, shef? Qa ka të re hajli kuft? E kom pi një gotë ujë sot. Qa ke bo? Një gotë ujë e kom pi. Ex. Po të Ja je bo dalë mëra burë, që po do këtë interesante ke pi një gotë ujë me, këtë pi ujë. Jo, për ty nuk o interesanta, për mua është shef interesant, se unë pi 2001 të s'kum pi ujë, a din që të kum kallzum. Qysh më pi 2001-ës nuk ke pi ujë që e të folë, Ja, s'kum pi shef se në 2001 të nona më lajke në barati me një farë korite të hekrit, ma pat mush ujë, edhe shampon të u la, të u la, veç shumë ka hik kryt në funi, edhe jem konë të myt pe atëherit ma kur s'kum pi ujë. Pi kushit? Pe 2001-ës shef. Unë s'pe kuptoj tash që po do me më falenderu ti mu jam. Faleminderit që më ke mësu me pi ujë, se gjithë të pi soka e langje, s'kum pi ujë kurrë. Që ma ke ndalu Coca-Colën, tash po pi veç ujë, po të knaqke more shef. Ha, ti As po më qanë gokësë, mos me bo kështu as kurgjë hiq. ujë i mirë. po, Ujë po të knaqke shef, po shkike let, lezma krejt. Nuk po të stërpik ujë. Ja, hiq, kurgjë. Lëp, po e lëp. Edhe një me shef, ai djali jatë mërë sa ish, i zvogluaj i madhi, që ai shbo herë për rritet, herë për zvogluhet. Që lë djarë bre u të zvoglu, që e të folë. A i djali jatë që ju konën tash ish zvoglu. Që është bre u zvoglu djali nga forë që po folë budallak. Po se dija ju konë ma i madh, atëherë tash ish bo ma i vogël. O, Ivan, unë dy djeli kam, një orë ma i madh, një orë ma i vogël. A dy i kija? Normal, këtu është veç i ky i vogli. A, se pas na di. se Harisi o këtu. Se Ai di. tjetri u shku në Sloveni, atë punu me avnin e Sevdis, Qa po po në ndërtimtari. Po, a? Ja, se kom di, shef. Se ku e peti këto Harisin? Qëto ke i lypi dhe pare edhe ja dhash. Që pore është bre? Pare tha me shku me lujt me shok edhe tani ja dhash. Sa pore ja ke dhonë? Në zdi një 10, 20 euro, 30. Po sa ja ke dhonë 10, 20, 30 tash? Ato çka i po ata në xhep 50 euro krejt. Borxh mi ki. Sa pore ja ke dhonë Harisit të burë, se e të përzi? Mi lypi 10, s'kisha po, se ja dhash 50. 50 evre ja ke dhonë Harizit. Po, shef. Po, qaj tri ditë s'po dhe ka marrë në shpi, o burrë. Ani ndash, nuk bën zhurëm aty në për shpi, shef. Një me, 50 mi ki borxh, shkruj që aty dikën. ju shkruj ti. Uni me shef. Qa u? U konën edhe ti edhe babën më kishe. Ma që i kom babën, që Po po që s'ke kallëzu? Qa kam me të kallëzu, mëre, po, kush gjeti unë në komunë, që jam aty me të dhonë, të dhonat që kam për familjarëve, po të një me ke shkru s'bë. Po s'ta kom pa babën vesh nonën, ta kom pa shefën, kom menu vesh nonën, tash... Po, po, jo, jo, po, jo, ti Babën e maraki. kishe shumë serioz me ples, me tesha komtore, qashtu qysh kom qefën e me hes, shef. Edhe ai ndoket mi ka lyp do pare, po se di s'po më kujtohet, ajo kom dhonë krejt 100 euro borxh mi ki. Kujnë e ke dhonë pare, bre? Babës tën. Për çka më babës tën pare? Dy herë të lypi një ditë do pare, tha hysi më mi dhonë edhe ja dhash, edhe djalit tën, mos mi që tash dojt këto e tezët me të lyp pare, se s'un i jap krejtve pare. Po unë të kupton mos i jap pare, kërkojnë në emën tëm, bre. Ata tha hysi ka pos me na i dhonë, e ja dhashën. Jo ti në paç Allahi le edhe shtëpi jo marrë jo. Edhe ka një banesë bre jo në Fushë Kosovë. Jo, shtëpia s'marrë në shef. Eh, veç po të kallzoj, në emën tëm s'ki nevojë të mi dhon kërkojnë kurrgjë hiç. A me shku mi ja marrë të shtëpia tash, a? A ki babën aty? Ku në më me ja marrë të shtëpia ti? Po t'ja po thu mos i jep kërkojna, me shku mi ja marrë sa të parët që ja Nuk po thamë në shkon lepja, po më mos ju jep. A, nga sot e tutje. Sot e tutje më mos i jep pare kërkojnë kur s'jam unë këtu. Hiç. U bo, As kurrgjë hiç, as një shaf cigar në lipë që mos jep, se s'po din mi kthy. u bo shefem. Që është të kesh të Remzia, ja kom dhonë një ditë që të një çekiç, kur shkoj, tha, me rretha veç mos po vana. Ashtu ti shoh që ki që jam është, qysh mos po vana. Jo, tha unë që tri jave kum bletur. More që ki që jam, tha që bleni. Tri javë si e Që po bohen tri javë, po bohen ty në vlo. Po, shef. Qu mëre po na qu, dy ja tha një minut. Po. Që një orë këtu e ullë. A, harrova. Qu. Ku, ku fa lëpe, ej, o, shef një surprizë e kum pita një gotë ujë, sot, nomin e ke bo. Kësha po thet valloj. O, shef. Harrova, shef. Edhe diçka me të thonën. Qa harrove bre ka fort? Dje, a din që kesh të punu që të? Po? Që të, të nejten, veç... Ju më laku, shef, që aty ka dali. Po e ke diçka. Pacovi go kësaj ke shef pi Coca-Cola që e ka pi. A thësha që se kum pi mu ma lishefojnë, pacovi e kish pi Kush go kësaj ke? Ai pacovi, ai mini, e kish pas pi Coca-Cola-n e go kësaj ke. Që aty ju më laku e kum po, të bo qashtu. Mre, ja s'ka po na, mos mos më që të varë, furët thmive, go kësaj ke pacovi. Qysh go kësaj mre pacovi, mre, po, po ti, ai, ai e mre në vete, apo një vete që e të furë. Që si budolle, që si variantar, gazin ta qetë ke, poshtë zëtë e një të ri që ato thonë, go kësaj ke pacovi pi Coca-Cola, po mënyrët mu shfajcu këtë që ma ka pi atë ditë Coca-Cola në pja gjun pacovi. Ja, ti që po dëkna, na budolle, më në kamerat i kam. Këtë e kum po në kamera, që ke bo? Me skalpere ke qelë të, majmon. Teze, opa, teze gone, mm. a po të merë? Oj, kesh të i menu dhe sene, adel. Me sy më shelë, që ashtë? Po. Mirë shumë. Fula me kitë lupën. Me të zakja kënis me fula dhe me lapa. Gone, këfillo, me gafurin fula. Ah, mirë. Ja kënis me ful me lëpë. Ja barë propozimin tënë për që farë kërë gjitha. Po? O, ju që ma prishit, të bu, mos është problem. Me... Kuj merë porët, Po, ta kam daj ka. Po, në fakte që të danë, po ty bën mirë e bune, shfrytëzo pak bile a din Normal. dashurin. Tha, e kam do tuk me shit, të shes ata tuk, tani shkoj e këshyri kerën, nuk u konë kesh me orë dhe ti me zgjidh kerën atje se kë kë lë, po ku me di çfarë kerri ta merr. Po thua. Ma mirë, o, bo është gati shkojna bashkë, aty e këshyr kerën e zgjidh, do të blen kë, ma si veç po don, po do dashuri, po do gru, Valla, s'është kollaj me Po do, po do me marrë tezën e shefit, bëll mirë ke bo, vëllai tu menu prom, halal të kur, bëll mirë ke bo, apo do sakrifika. Veç ndash është kjo. Po de, ky pranoj, hiç më boni të modhe, tha ju më për dashuri, tha jam gjendje S'ku me bo dështoj çmos. hiç, ha. Po pasha zotin. Vallaj, po ndaj ka. Po dande, e, a, a mundesh me orë ti, që të me bo? Ngam, të zak. Një pushim e kam, kam me shku prej nesrit në pushim. Nëse e anuloj, vi. Aha. Nëse s'e anuloj, më duhet me shku amo të e din që e lanë U, dortane. ata që e përmendshë që pa, Po, pa, me pa, shoqe. prej nesri është a? Pa, po, de. Pa shtyje bre? Pa, i musha me shty, e shty, mos musha më duhet me shku gjithqysh. Mërë në oku jo të kam me me këshyrë Unë e të pe kjerën. di, po kur i je dhe ti aty si më konë une, edhe Ja, ti e din po, qysh, po, kështu, zgedhe. 2025, 0-0. 0-0 me kilometrazh Si për edhe... veti. A në pro, më ish me ardhë, kisha pas që hajde si zgjidhe vetë. Jo, jo, ta zgjidhe unë një kerr të mirë, ja di që unë një kerrët. Ban, apo mërzit ke më për mu. Po kaj ke mërë të kaj të lash? Ata, U tranu, u tranu. Ja, gjina. edhe heq kërkabe, hej, pari me kish këty do sene këtë bëtë frapë që atje, marrë edhe me ta. Ai mi se koni hop të hup kejt, kejt budallë bo. Më dhej me të puse. Po, më kallzeke më herët qysh ka pi ujë. Pse? Po kish ka pi ujë, mëre be, bëj këta pi 2001-ës nuk kom pi ujë kërë. Pja që të kanë vesh këtë rrarë. I shkon të e mytë në una vetë, kërit në bërë të e love. O, zot, Pa pi aty t'ja ko marrin ati ujt. E, që që më ke lupa, pa. Uji është shumë më i mirë se Coca-Cola se këta s'po stërpik edhe dy qysh po shkoj ke lezëm në përgojë. Fal, lëpë. Ma i letë, nuk është i ramë. Dhe se pa nani, Oj, në tani po mirë. jep në vetë, anaj sen, hajt. Po dal, kështu krymi ti çatu Po, edhe pi kryme. çashtu e lon për nesër. Hajt. Bo, pra, haj. Hajt. Shihem, a? Yes. Valla, bre, po ma tënë. Edhe burr, edhe kerr. Të menaj, edhe naj sen tjetër që me bo. Ku ma marrë këtë djalë? Gafur! O, Gafur! Oh! Ku je mëre? Që mëre shef? Ha? Që nalt këtu? Ku mëre nalt? Që në kerr? Që që? Që po po mëra ty? Po që të shef për im sa bojt jam këpi kuri të ke që kerën, që të më ke lonë nalt, të më ke harru. Që ishme? Pi kërë kom në resh kerën nalt? Po, Që ka të terur ti që aty? po mëre shef, unë të pritqa me ardhë me lëshu poshtë e me zbrit se po tutna. Që ishme në më orë me zbrit, pse s'je zbrit mëre poshtë? Po jo, shef, unë e tutna. Pi kujna mëre tu të shetu fol? Pi lartësisë, shef, na familjarisht kena fobi nga lartësia. Ku fa... Që ka të terur të prit ti që aty? Po, mëre shef, unë mas naltë që jum hyp shef, kur jum shku në Velipoj një herë për ndeti, shkon autobusit në dy kat, jum hyp në katin e dytë, më mërshin mentëm që ke toge, jum hyp në katë parë edhe ma naltë që jum hyp kërë, edhe që tasht. Një me! A pëlqen po, shef? Bilëm, bilëm, shef, një tezak i magurës e ka një banes atje në Ferizaj e ka blin katin e 7, as një herë si na shku as mja bo për hajrë, se neve familjarisht na, mu, na munën lartësia. Ku, ku ju familjarisht ishit budalla do? Po tutë më shef me hyp nalt, ja nuk tutësh, a? Unë është tut në mëre, po që ki mu tut për nalësis, bre? Ja, unë tutna edhe pi ujt edhe pi lartësisë që të dyja s'më një bojshë. Qu më është dhe pasha mladh, qu është dhe poshtë? Lëshoj, lëshoj liftin shef se jëm saripi atëherit, po tutna. Inshallah s'ke villë kërë që aty. Nuk e di shef, a pëlqen tash? Ku, ku për mua? E, zët të zët që kur zë me mledh men hecë. Po shef! Shef! Këshere, për këshere. Mu më thëtë po flenë qërë ke. Edhe ky s'pja donë hish të fje. Eh, Një të mesëm me dy gurë. Mos marra në fort se veç po më sillet. Qysh dihet shefi që është i vështries. Edhe në gjumë pin ky çaj bre nanën. Ja, ja, shef. Ja, shef. Nuk joni me futi çajin pa limon. Që shefit pa ja që pak limon s'ban. A që të vallë një alla i që atë është digushë qërë që t'jatë. Që atë se... Më kënaqi çaji. Që o bo shef? Ti që jetu po bre? Kur gjo, shef? Qysh me kur gjo? Ishe kon shef ondër aty tu pi çaj e porosite një çaj me dy gure harrove me porosit limon e ta pruna limonin se ti e din që me limon e pin. E më qite limon a? Po more shef thash ta ndreqi çajin. Dhe të varo. Pse more shef ju Po, beba do ishe plasa. A, a po shkojmë? A jet, a ke lëshu? A po. Ju kisha lut të gjithë shikuesve tonë me na bo Kanalin tënd zyrtar me bo kësish ne së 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 qysh i thojmë Gafër? Subscribe. Qasi me bo kanalin tënd zyrtar subscribe gjithmonë do të jetë në kanalin tënd zyrtar Gafurri për çka të keni nevojë, domethënë edhe një herë na e bëni qasi që tha Gafurri kanalin tënd zyrtar ajo kuqja që është aty, ju faleminderit shumë. A mirë.